Përshëndetje, përshëndetje të gjithëve, mirëmbrëma. Mirëmbrëma të gjithëve. Shikojmë kush na ka përshëndetur, t'ua kthem përshëndetjen. Tone mirëmbrëma, Tana, Teuta, Aurelit, Raimonda, Albana, përshëndetje Natasha, mirëmbrëma. Shumë faleminderit për lutjen Natasha, Zoti e përdor vërtet të ditë për të gjithë neve bashkë. Përshëndetje, bia e Zotit, Jonida, mirëmbrëma, mirëmbrëma, Lona. Shpresoj të jeni mirë, keni kaluar një kohë të mirë, do të thënë sot nuk është fundi muajit, por jeni bën takim surprizë bashkë sot, mbas e prisni të ketën, por keta ka ca gjëra për të mbyllur, kështu që do ta zvendësoj unë sot. Shpresoj të mos jeni zgënjur, të më prisni me gëzim. Si i keni kaluar ditët, si erri pranvera ande nga juve, se këte në ngeli shiu, të më thë nuk po heqim do të gjupat edhe gjaketat, dhe më ka zë një shi para një dy ditësh që... Si keni kaluar kanë ardhur dhe hari ande nga ju, keni filluar në qik plajsh, daljet në për kafe, të gjitha me radhë, jeta është e bukur nëse e shikon në këndvështrim, në këtë këndvështrim. Më shkruani si keni kaluar, t'u lëm edhe pak minuta të gjithëve. Shumë faleminderit Lau Vlor, shumë faleminderit për dashurinë të gjithëve dhe për respektin që më ndiqni gjithnjë, edhe që më shkruani, shumë faleminderit, jam vërtet të bekuar. Sepse asgjë s'është për t'u marrë vetëdijshme, domethënë, të gjithë i shërbejmë një Zoti dhe jemi përpara Tij jemi të gjithë njësoj. Kjo është absolutisht. Si keni qenë, kështu me kohërat, me gjërat, në një gjë të bukur, mund na shkruani aty në një gjë të bukur, dëshmive apo keni, Lule Vlor, mirëmbrëma, mirëmbrëma e bukur. Vjollca, mirëmbrëma, mirëmbrëma të gjithëve. Lavdi Zotit mirë, thotë shpresa. Ku ka më mirë se ta dëgjoshte? Çdo gjë duhet të jetë mirë. Çdo gjë duhet të jetë mirë. Edhe po s'ke mirë do bëhet më mirë. Dihet ky mohabet. Kush nga ju ishte në Itali shqip dhe diell? Kriz identiteti dhe koha. Po bëjmë plazh, ja. Kush ishte në konferencë në Greqi? Si kaluat? Unë i mora informacionet, po doja nëse ka ndonjëri nga ju të na thotë se si kaluat, si vajtët. Sa gjë bukur është që të tërë e organizojeni, do më thënë të tërë bëjeni bashkë, konferencat të arim të i bëjmë jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë. Shumë gjë bukur, lavdi Zotit për mundësit e shumëta që kryohen dhe për zemra tuaja, që jeni në kërkim të Zotit. Po, shumë bukur. Tu në Greqin, bas dite, vetëm shi, thot i ndriti. Ja, vëtë pak të ne paski para dite, dio. Jo të gjitha gjëra piqen bashk. Të njërë pon, jo se... So, unë mendova të ndajmë sot bashkë, si që dini, do më thëmë për ata që nuk janë, ose që më ndjekin për herë të parë, unë flasë në përgjësi për luftrat firmore dhe për rritjen tonë personale, për rritjen e karakterit, për njojen e karakterit, si të rritemi, si të, do më thëmë që të keni një marrëdhënie personale me Zotin, do më thëmë me ushqimin e karakterit. Këto janë temat që unë trajtoj në përgjësi, pasi këto janë temat edhe që praktikoj në të vërtet, duke ndihmuar edhe njerëzit, do të thënë si me kishat, me seminaret, me gratë më tepër, edhe dim pa tjetër, po gratë më tepër, do të thënë temat e mirë janë gjithë një në këtë regullë, në këtë rjedhë, për ata që më ndjekin për herë të parë. Ka në një që është për herë të parë sot e kjo faqe? Nëse ka, i themi mirë se erdhe, nëse nuk ka, do e presim do na vi pa tjetër, vinë gjithë një të rinjë. Faleminderit Zotit për këtë faqe, faleminderit shumë Zotit për këtë faqe. Po, do të thënë vërtet është zhbekim të gjithë njerëzit që punojnë aty, do të thënë janë njerëz që kërkojnë Zotin, nuk ka njerëz për kryer, do të thënë nëse prisni të mos zhgënjeheni kur, filloni të prisni, sepse patjetër që do zhgënjemi, do të thënë nuk mund të ndodhet mos zhgënjimi, sepse është pjesë e saj dhe në Bibël është shkruar në fakt mallkuar qoftë kush vendos besimin e tij tek njeriu, do thotë që pritshmëritë tona duhet të jenë vetëm tek Zoti. Do të thënë ne duhet të kemi pritshmëri 100% vetëm tek Zoti, jo tek njerëzit. Sepse njerëzit ajo që bëjnë do të zhgënjejnë, kështu që edhe tek kjo faqe
domethënë merrni ushqimin, kënaqeni, lutuni për njerëzit që punojnë aty, sepse janë njerëz me luftrat e tyre, janë njerëz që kanë dhe ata një jetë të tyre, domethënë kanë shumë sfida, mos i prisni si absolute gjërat që ata thonë ose edhe mua bashk, gjërat që ata thonë që ata bëjnë sepse janë njerëz, por mbajini në lutje. Domethënë një nga këshillat që ishin që Pali tha, ishte lutuni për drejtuesit tuaj, lutuni për pushtetarët, lutuni për pastorët tuaj, sepse luftrat që ata kalojnë ose sulmet që ata kalojnë janë shumë të forta dhe vetëm lutja është ajo që na mbështet. Do të thënë njerëzit do na zhgënjejnë gjithnjë, nuk ka rëndësi kush është. Por nëse e mbajmë prishmërinë tona vetëm nga Zoti, atëherë nuk kemi për të patur zhgënjime, sepse Zoti nuk të lë asnjëherë në balt. Nëse ai e di që është absoluti në zemrën tënde, nuk do të lërë asnjëherë në balt. So, tema sotme që kam zgjedhur është një temë e cila ka të bëjë si të qëndrojmë të lirë. Do të thënë kjo është një pyetje dhe mendoj që është një nga më të rëndësishmet në jetën tonë si të krishterë, por dhe nëse nuk je i krishterë, do të thënë, të dish të jesh i lirë, të dish të jetosh i lirë është një gjë shumë e rëndësishme, është një gjë kyçe në jetën tonë. Liria është një fjalë që mund të themi një fjalë, por ashtu siç mund të merret, ti mund ta humbasësh dhe shumë kollaj faktin e të qenit i lirë. Njeriu është, të themi, do të thonë unë quaj si të predispozuar të hyjë në përkurthe, ose të predispozuar për të hyrë në përburgje, që të brangoset. Sepse njeriu e çdo gjë që i vjen, shumicën e rast, çdo gjë që i vjen, dhe kur i vjen lehtë situata, e ka të vështirë ta pranoj se thot si ka mundësi që erdhi kaq kollaj. Do të thonë duhet të ketë një kleçk se s'ka mundësi. Dhe kur gjërat janë të thjeshta, i duket prapë e pamundur dhe se e pret më mirë që duhet të mundohet pa ti marrë ato gjëra. Dhe është shumë kollaj që ne si njerëz, të krishterë apo jo, si njerëz, si natyrë njerëzore, është shumë kollaj që të hysh në përkurthe, të hysh në përpranga dhe në përburgje. Do të thonë të dish të qëndrosh i lirë në lirinë që Krishti na dha për më tepër, është një gjë shumë kyçe. Donjëherë e thjesht, do të thonë është një kalim nga kshu në kshu, por dhe shumë e vështirë nëse vërtet nuk i ke sytë e hapur për të kuptuar procesin në të cilën je. Për të kuptuar se në çfarë rrugë je duke ecur. Do të thonë të dish të qëndrosh i lirë është një hap. Por që të kuptosh këtë hapin, janë shumë gjëra të tjera që nëse nuk kemi këtë marrëdhënie me Zotin ku sytë tona të jenë të hapur, është vërtet shumë e vështirë për ta kuptuar. Njerëzit e fusin veten e tyre në për pranga, në për situata, në shumë situata të caktuara, në shumë situata të ndryshme. Ndonjëherë kur mund të jenë shumë të lehta dhe prap gabojnë dhe futin veten e tyre në për ngatërresa. Dhe do t'ua sqaroj tani me çfarë dua të them me të gjithë këtë gjë. Ose për shembull kam folur me dikë para ca ditësh dhe i ndodhi diçka shumë e bukur, dhe për shkak sepse gjithë jetën e saj i kishte marrë gjërat me shumë vështirësi, nuk arrinte ta pranonte që ky bekim i madh mund të ishte për të. Domethënë që ky i bekim erdhi thjesht për të, domethënë nuk e pranonte dot për shkak sepse i dukej shumë kollaj për ta arritur. Në të vërtetë ishte për të, sepse Zoti e bekoi, le të themi, për shkak të këmbgulljes së saj, për shkak të lutjeve për të gjitha gjërat, Zoti tha është e jotja, por jo sepse më përpara Zoti nuk i kishte për të. Fakti ishte që ajo gjithnjë priste që gjërat i vinin me vështirësi në jetë, ose gjithnjë priste që duhet të jepte ajo maksimumin pa t'i vinin gjërat. Dhe në të vërtetë nuk funksionon ashtu. Në të vërtetë bekimi i Zotit është direkt mbi ne. Është kjo ndalesa e mendjes tonë, domethënë është ky hapi i jetës tonë që ne thjesht duhet ta pranojmë që bekimet janë për ne tashmë, që të jetë tashmë e bekuar. Kemi folur para ca kohësh për ata që e kanë ndjekur. Nuk e mbaj mend tani nëse është e faqja e parë që u mbyll apo te kjo faqe, sepse ne jemi bërë rekord. E treta faqe më duket se është kjo që kemi hapur, edhe prap shumë kanë ardhur lavdi Zotit. Domethënë por kemi folur për një temë administrator, drejtues dhe administrator të Zotit. Domethënë cili është roli tamam i këtyre gjërave. Domethënë kur bekimet të vinë, nuk do thotë që nuk duhet të vinë lehtë. Duhet të vinë lehtë. Pse jo? Pse të mos vinë lehtë? Merri gjëra si për të mirëqëna, por fakti është që nëse ke qenë për një shumë kohë në shkretëtile, të themi, që ke luftuar, je përpjekur, dhe pasaj të bëhet si normale që duhet të vuash pa ti marrë gjërat. Në të vërtetë, fakti shkretëtirës është të gjithë ecim në një herë në për shkretëtirë, por fakti që ka zgjatur shumë është diçka që nuk e ke kuptuar në regull, sepse shkretëtira zgjasin, por nuk duhet të zgjasin pa fundësisht. Fakti kur zgjasin pafundësisht është diçka që nuk e ke kuptuar aty dhe duhet të punosh çik me veten tënde. Do të thënë këto punimi i vetes tënde, këto punimet e karakterit, këtë rregullin e sistemimit të mendjes, këto janë temat shumë
flas, janë tema që mua më pëlqejnë të vërtet dhe kënaqem të vërtet vërtet shumë kur shikoj diçka rrëmuj që vjen, lutemi e marrim përpara, e çojmë në rregull dhe mbas një farë kohë shikoj tamam rregull, do të them, një kopësh të bukur aty në jetën e dikujt. Dhe shpresoj vërtet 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 që temat që flas të japin fryte. Dhe faleminderit edhe për feedback-et që më shkruani shpeshherë që si Zoti vepron, sepse aty konfirmoj dhe unë më shumë, do të them që Zoti ka folur dhe Zoti bër atë që Zoti më tha. Edhe pse e konfirmoj gjithnjë para se e ndaj me ju, por është gjithnjë shumë bukur të dish që konfirmohet gjithnjë. So, atë unë vendosa të predikoj në këmbë sot, se po e marr si detyrë, po u lova do ulem në fund, ta provojmë si do funksionoj. Atër njerëzit, unë them që njeriu testohet domethënë në shumë mënyra, gjatë gjithë jetës së tij, gjatë gjithë jetës tonë, në çdo lloj forme, domethënë testohesh në shumë mënyra. Nuk është që Zoti të vëshpesh ty në provë, domethënë ka prova të caktuara kur Zoti do të të di qëndrimin e zemrës, por në përgjithësi, të lashet që vijnë dhe gjërat që vijnë ose gjërat që të hiqen, gjërat që të merren, domethënë sulmet e forta nuk janë, domethënë që Zoti do të testojë ty. Zoti shikon nga vështirësitë që të ndodhin, që djalli i sjell, shikon qëndrimin e zemrës tënde. Si reagon ti? Domethënë është një ndryshim shumë i madh, por nuk do trajtoj këtë temë sot. Domethënë dua thjesht të them faktin që si të kuptojmë, si të qëndrojmë në liri, nga ta kuptojmë. Procesi që përsëritet në jetën tonë, le ta themi kështu. Procesi që përsëritet në jetën tonë çdo ditë, le të themi. Unë quaj çdo ditë, po mund të jetë, mund të ketë edhe njerëz që thonë që jo, kështu e jo ashtu, gjithsesi, domethënë provoni, merrni çfarë është për ju, mos merrni çfarë nuk është për ju, gjithsesi ndjehu në delir. Unë mendoj që procesi që ne kalojmë çdo ditë, në çdo gjitha gjërat që bëjmë janë 5 gjëra. Domethënë këto 5 gjëra janë të tëra të lidhura me njëra tjetrën. E para është akuza, e dyta është biseda, e treta është mëshira, e katra është gjyqi dhe e pesta është vendimi. Dhe të gjitha këto, do të thënë të pesta se tash të gjashta, janë e para është akuza. Akuza është që e kemi tek do t'u lexojmë çik me vargje te Zakaria 3:1, do të thënë ti zëm edhe një më radh. Jan 5 gjëra që ne kalojmë çdo ditë ose ndeshemi çdo ditë. Nëse keni lapse dhe silolaps, mbajini të shkruetura sepse janë gjëra që do t'ju duhet. Unë e kam praktikuar këtë gjë gjithë jetën time, le të themi. Do të thënë edhe kur vija çdo të diel, do të thënë tek isha dhe tek isha këtu, mbaj gjithë jetën dhe një fjalë që Zoti më thot, do të thënë më drejton. Dhe një fjalë që Zoti më drejton e shkruaj edhe në një moment të caktuar kur dua të marr një fjalë nga Zoti, shikoj shënimet e mia dhe vërtet Zoti e përdor gjithnjë. Kështu që vërtet ju lutem, nëse keni lapsi, lolaps, mbajeni shënim diçka që Zoti po ju flet në këtë moment ose një fjalë që ju godesesh, e sigurt që Zoti do ta përdori për një situatë të caktuar të jetës tënde. Kështu rritemi të gjithë. Nuk ka një njeri që mund thotë di mjaftueshëm në lidhje me Zotin. Nuk ka asnjë njeri. Ai që e thot është duke gënjur veten e tij, domethënë ose ka hyrë në një lloj krenarie, sepse në Zotin mësojmë çdo ditë. Madje edhe njerëzve që ti ju ke folur për Zotin dije, sot kanë ecur në një fushë akoma më lart dhe ata mund të jenë një bekim i madh për ty sot. Dhe ti je thjesht në procesin e një rrugë duke ecur. Domethënë çdo ditë ne mësojmë në Zotin. Domethënë ki gjithnjë për ulësin për të mësuar përpara Zotit. Nëse ke silolaps, domethënë do t'i përsërisë edhe një herë për t'i shkruajtur, procesi që ne kalojmë çdo ditë në të gjitha fushat e jetës tonë, në të gjitha vendimet që marrim janë 5. Është akuza, është biseda, është mëshira, është gjyqi dhe është vendimi. Akuza është e lexojmë tek Zakaria dhe tek Zakaria 3:1, për ata që duan ta mbajnë shënim, dhe thotë: Pastaj bëri të shohë kryepriftin Josue që qëndronte drejt përpara angjëllit të Zotit dhe Satani që rrinte në të djathtën e tij për ta akuzuar. Dhe Zoti i tha Satanit: Të qortoft ashpër Zoti o Satan. Po Zoti që ka zgjedhur Jeruzalemin të qortoft ashpër, a nuk është ky një urë zjarri e shkëputur nga zjarri? Satani qëndronte përpara Zotit dhe akuzonte Zakarian. Dhe akuzonte Jozueun. Do të thënë Jozueu ishte dikush që i shërbente komplet Zotit dhe ai i thotë dhe angjëlli, në atë kohë angjëlli i thoshte i tha Satanit: Të qortoft ashpër Zoti, a nuk është ky një fush, një dru i ndezur i marrë nga zjarri? Do të thënë, në të vërtetë ai nuk kishte çfarë t'i thoshte, çfarë ta akuzonte për Jozueun, por prap vinte atje dhe akuzonte atë me gjërat që bënte. Do të thënë,
pavarësisht se sa mirë i ke bërë gjërat ti, pavarësisht se sa bukur je përpjekur, pavarësisht se sa në mënyrë perfekte ja ke dalë deri tani, pavarësisht që ti nga mënyra si sillesh, nga mënyra si vepron, nga mënyra si beson, je shumë në rregull, djalli do gjej gjithnjë dhe do përdor gjithçka të vi të ta akuzoj ty për gjërat që ke bërë ose që nuk ke bërë. Do të thënë ai do marrë dhe gjën më të mirë që ti ke bërë dhe do përpiqet të ta akuzoj ty, do të thënë edhe atje në qiell, por edhe në jetën tënde çdo ditë, në mendjen tënde, ai do sjell çdo ditë akuza ose do sjell njerëz përpara teje, do përdor njerëzit rreth teje vërdall për të ta akuzuar ndaj gjërave që ndoshta nuk i ke bërë mirë. Edhe atë gjë që ti e ke bërë perfekte, ai do sjell dikë dhe do të thotë që shiko se si prap nuk e bëre kështu, ose shiko se duhet ta kishe bërë akoma më mirë. Kjo ishte mirë, por mund ta kishe bërë kështu. Kur, domethënë, në çfarë do lloj fushë të jetës tënde, pavarësisht se sa mirë ti ja ke dalë, djalli do vi gjithnjë do të akuzoj, sepse kjo është ajo që ai bën. Kjo është si ai fiton, sepse djalli e njeh njerëzimin për më shumë se 10.000 vjet tani. Domethënë, çka është shkruar bota, sa vite mund të jenë, sipas Biblës mund të jenë 10 vjet, 10.000 vjet. Sipas botës janë miliarda vite. Edhe në gjithë që në fillimin e krijimit të njeriu, djalli ka studiuar njeriu. Domethënë djalli nuk arrin të na lexojë mendimet, por ai e njeh njeriu kaq mirë sa ai arrin të kuptojë se si do veprosh dhe si do i thuash një gjë para se ti ta thuash. Dhe ai ndaj e kupton shumë mirë dhe ndaj vjen akuzon gjithnjë sepse mendja jonë është që në fillim dyshuese. Nëse ai ka arritur të futi një mendim në jetën tënde, ai ka arritur të prish shumë gjëra, ka arritur të prish ekuilibrin tënd. Domethënë ka arritur të prish gjërat e tua. Në Bibël është shkruar atje, ata që mbjellin dyshim tek bitë pa qëndrushëm, thotë Zoti atje, qofshin të mallkuar. Domethënë ka njerëz që janë të sigurt në atë që dinë, atë që thuan, po ka shumë njerëz që janë shumë të lëkundur. Domethënë ka shumë njerëz që nuk në të vërtetë nuk e dinë. Nuk e din tamam, si shta i ka shumë njerëz që janë nga, nuk din nga cila është e majta apo nga e djatha, dhe në Zotin ka shumë njerëz të tillë. Do më thënë, bikin ande nga frynera, ju duket predikoj dikur sot, ua, ishte një fjalë bindse, ikin këte, dëgjoj një fjalë nesër, ikin këte, sepse nuk kanë një rënjë vetë, nuk kanë ndërtuar akoma një marrëdhënie vetë me Zotin. Dhe këta njerëz djalli e ka shumë kollaj. Ti, për ti të orientuar, por edhe ata që kam një rënjë, a i përdor me qurin se si të ta akuzoj. Dhe më thënë, akuza është një gjë e përdiqme që mund të vinë në jetën tënde, që vjenë në jetën tënde. Ti duhet a shikosh edhe duhet të njosh nga po të vjenë kjo akuzë. Dhe nga njën akuza, dhe më thënë, ti arrit të abdalosh direkt në mëndjen tënde se me këpo fle. Dhe më thënë, po të akuzon, po të thot që nuk je mjaftushëm mirë, po të thot që nuk po bën mjaftushëm mirë, dhe më thënë, kur ti e di, që ke dhënë maksimumin, kur ti e njeh veten tënde brenda vetes tënde, që ti ke bërë më të mirë dhe ti e di që nuk ja kishe askujt me të keq, ose që ti nuk mashtrove, do të thënë kur ti di këto gjëra dhe akoma këto mendime vinë në mendjen tënde, ose vinë njerëz shumë të dashur për ty dhe ti sjellin këto gjëra, atëherë duhet të kuptosh që djalli po i përdor këta njerëz dhe duhet të kuptosh që është akuza që po vjen në jetën tënde, do të thënë që para gjë që vjen në jetën tonë është djalli që akuzon. Do të thënë, ky është një proces që duhet ta kuptosh direkt, sa po të ndodhi, ti duhet ta kuptosh që, okej, thjesht është akuz, thjesht po më akuzon. Dhe kush është ai që akuzon? Është djalli. Ai është akuzuesi. Ai akuzoi dhe Krishtin. Do të thënë, ai e dinte shumë mirë kush ishte Krishti, ai e dinte shumë mirë se çfarë force dhe autoriteti kishte Jezusi, po për shkak se Jezusi erdhi si njeri me ndjenja njerëzore, me gjakë dhe me mish si ne. Do me thënë që, për deri sa Zoti ja doli, Zoti jetoj, nuk jetovi si Zot dhe fitoj si Zot, a i jetoj si njeri, do thënë a i erdi në trup mishëror, me gjak, me mish, me ndjenja, me të gjitha si njeri. Fitoria e ti ishte si njeri, do të thotë që edhe ne mund të fitojmë, edhe ne mund t'ja dalim të jetojmë një jetë të pastër. A i fitoj si njeri, dhe prandaj a i kure akuzoj, edhe pse e dinte, i tha, nëse ti je biri Zotit, i thuë ju këtyre gurve të bëhen bukë, ose hidhuj që këtu edhe ata kanë dhe angjit kanë për të të çliruar. Nëse je, do më thënë, ai e dinte shumë mirë që ishte, Jezusi ishte biri Zotit, dhe Jezusi e dinte shumë mirë që djalli e dinte që ai ishte biri Zotit, por djalli bëri atë që bën me çdo njeri dhe që bën edhe me ty. Nëse ti vërtet je, ti nuk mund ta bësh këtë gjë. Nëse ti do ishe e krishtere mirë, ti s'mund ta thoje këtë gjë. Do të thënë, ai do gjej gjithnjë një gjë për të ta akuzuar.
Dhe mendoj, nëse ai akuzoi djallin, atë Jezusin, do të thënë që vajti dhe donte t'i fuste atij qortime, donte t'i fuste gënjeshtra, donte t'i fuste dyshime, është e sigurt që ai do ta bëj dhe me ty. Po edhe Jezusi ishte njëri dhe fitoi dhe mund të fitosh edhe ti, nëse sytë tu janë të hapur dhe mendja jote është e hapur se kush është ai që po të flet. Do të thënë kush është ai që po zëri i kujt po flet tani në këtë moment. Një pika e parë, do të thënë që vjen akuza. Pika e dytë është bisedimi që ti do bësh me Zotin. Do të thënë, erdhën akuzat, mund të ndodhesh në shumë situata, mund të ndodhesh në shumë probleme, mund të ndodhesh sikur vërtet Zoti po të qorton, vërtet Zoti po të ndëshkon ose vërtet Zoti po të bën gjithçka, do të thënë sido që të jetë lëmshi në kokën tënde, sido që të jetë situata në kokën tënde. Ki gjithnjë forcë të vesh përpara Zotit dhe të bisedosh dhe me argumentat e tua. Do të thënë mos prit të bësh në një fjalor kush e di se sa të zgjuar, kush e di sa mirë të artikuluar, apo të ardhu këteja prej andej, shko si qje dhe gji forcë. Do një kurajo të madhe që në momentin që je i rëzuar, të kesh forcë si drejtohesh, të ngresh sytë të kërkosh Zotin. Sepse shpesher kur akuzohem, kur rëzohemi, djallit ta ti mbyll sytë aq shumë sa ti njeriu nuk gjen forcë të vejtë e Zotit, sepse thotë, sepse ai çon edhe në gënjeshtra dhe mendjen që mendon se Zoti nuk do të dëgjojë, Zoti nuk do të të bëjë, do të thonë gjithforcë gjithnjë, sido që të jenë akuzat, sido që të jetë mëkati, sido që të jetë situata në cilën je, gjithforcë të vesh përpara Zotit dhe të flasësh ashtu siç ndjehesh, do të thonë hyr në bisedime me Zotin. Do të tregoj Zotit vërtet ndjenjën siç je brenda, sepse ai e di shumë mirë, por ai pret që ti vetë ta pranosh, sepse jemi me vullnet të lirë, do të thonë Zoti nuk imponon asnjë. Ai do një marrëdhënie me ty, do një marrëdhënie personale me ty. Atëherë shko përpara Zotit ashtu siç je dhe hyr në bisedime dhe fole situatën tënde, çoje përpara Zotit situatën tënde dhe e kemi tek e dyta e mbretërve. E dyta e mbretërve 25. Mbreti Ezekia ishte i sëmur, edhe ishte gati më të vdekur në të vërtet, edhe vete profeti Isaia edhe i thot që pastro shpinë se ndryshe ke për të vdekur. Dhe mbreti Ezekia, sa po dëgjon këtë shpërthen në të qara, do më të na ishte një vendim që ishte thënë, do më të ishte një vendim që do merej, edhe nuk do kishte më diskutime anë atë më gjë, do më të edhe Zoti, mbreti, i thot prap Zotit dhe i thot, të lutem shumë o Zot, mos harro si kam ecur para teje, me besnikëri dhe me zemër të pastër, duke bërë atë që është e mirë për sytë tu. Do të thënë, nuk i tha Zotit, o Zot, shiko kështu, shiko ashtu, i kërkoj Zotit vërtet bisedim. Është njësoj si të vjen shoku apo shoqja dhe të thotë që, hej, po shiko, ne vërtet u zum tani, po ne kemi kaluar edhe mirë, edhe kështu, do të thënë, është vërtet një bisedim. Ka që do të thënë, kaq i përafërt me situata tona të përditshme, do të thënë, ai po flet me mikun e tij të ngushtë. Do të thënë, Zot, kujto se si un kam jetuar përpara teje. Dhe nuk kaloi as shumë kohë, mbreti, do të thënë Isaia kthehet nga rruga dhe Zoti thot, "Ktheu dhe i thuaj që e dëgjova lutjen e tija dhe do t'i dhuroj akoma më shumë vite jetë." Do të thënë, sido që të jetë situata jote, Zoti i thyen të gjithë protokollet. Do të thënë, Zoti i thyen të gjitha rregullat kur ai vjen aty për të shpëtuar ty. Prandaj ki guxim vërtet të vesh përpara Zotit dhe të çosh çështjen tënde. Edhe nëse gabove, shko përpara Zotit dhe mos prit të flasësh ndonjë formulë të madhe, ndonjë lutje e shembull atje. Thjesht shko përpara Zotit dhe kërko falje ndaj Zotit, duke ja treguar situatën tënde shumë qartë dhe hapur, ashtu siç ti ishe. Domethënë, ashtu siç situata është. Domethënë, ashtu siç je, ashtu siç je, shko te Zoti dhe thuaj Zot, gabova. Rash. E pëlqeva atë gjë, gabova në atë gjë, u bra xheloze në atë moment, u inatosa shumë, thash gjëra që nuk duhet thuaj. Domethënë, i e hapur dhe thuaj e hapur situatën siç je, nuk ka gjë më të mirë kur gjërat dalin në dritë. Nuk ka gjë më të mirë edhe për ty, por dhe në botën frymore nëse gjërat dalin në dritë. Dhe thuaj gjëra siç je sepse më shumë se ai nuk ka për të të kuptuar asnjëri tjetër në këtë botë. Sido që të jetë dënimi, sido që të jetë gabimi, shko përpara Zotit dhe tregoje hapur ashtu siç është, cila do qoft faji jot. Sa do i errët të jetë, sa do i errët që asnjë se di e di ti dhe Zoti, ama bisedoje hapur me Zotin, sa i tashmë e di, por bisedoje hapur që gjërat të dalin në dritë, që akuzuesi jot në botën frymore të mos ketë akoma më shumë për të thënë.
ti duhet ta thuash atë gjë, domethënë duhet t'ia thuash Zotit ashtu siç janë gjërat hapur. Bisedo me Zotin tamam si miku jot që është ulur në tavolinë me ty, ose si ati jot, domethënë si dikush që vërtet e ke aty dhe ke nevojë ti shprehesh. Domethënë është shumë e rëndësishme të shkosh në trujes përpara Zotit dhe thuaja gjërat hapur. Mos haro, sepse Zoti, edhe pse është ai Zoti i pushtetshëm, ai ndryshon mendje nga ajo që ka thënë. Kur Isaia u kthye mbrapsht dhe i tha mbretit, Zoti të ka falur dhe do t'i japi vite jep. Dhe madje i tha, si nga do ta di unë, tha, sepse Zoti po e tha fjalën nuk ndryshon. Ai i tha, atëherë kërkoi një shenjë dhe Zoti do prap do t'a japi. Domethënë që Zoti për ty, kur ai e shikon që je në të drejtë, je në mëshirë, do të thënë je i hapur, je me zemër të hapur, ai i thyen çdo lloj protokolli kushdo që ka vulosur. Ndërsa njeriu, mos harrojmë historinë e mbretit me Danielin, mbreti e donte Davidin, e donte Danielin, por për shkak se sepse ai e kishte vulosur atë dekret, nuk e ndryshovi. Do të thënë ai e donte Danielin shumë dhe për shkak se sepse ai kishte një emër si mbret, e vulosi atë dekretin dhe nuk e ndryshoi. Do të thënë e hodhi Danielin pavarësisht se e donte në gropën e luante. Kështu të kanë hedhur edhe ty. Shumë njerëz që të kanë dashur, shumë njerëz që të kanë vlerësuar, prapë të kanë hedhur dhe të kanë lënë në balë, sepse janë njerëz dhe shpeshherë në botën njerëzore. Si njerëz, karakteri jon, do më thënë, egoa njerëzore, xhelozia ose krenaria fitojnë gjithnjë. Fitojnë gjithnjë, do më thënë gjithnjë, fitojnë në të shumtën e rasteve, fitojnë ndaj gjërave të drejta. Mbreti ishte mbret dhe në fund fundit ai dhe mund të thoshte që, "Okej, okay, unë e kam thënë këtë gjë dhe unë do ta ndryshoj." Por nuk e ndryshoi. Për shkak të egos së tij, për shkak të krenarisë së tij, nuk e ndryshoi vendimin dhe e hodhi Danielin. Ndërsa Zoti, edhe pse i tha që ti ke për të vdekur nga sëmundja, kur ai u lut, edhe ndryshoi dhe bisedoi me mbreti, me Zotin, Zoti i erdhi keq dhe tha, "Okej, okay, ktheu mbrapsht ai Isaias dhe i thuaj ti do shërohesh. Dhe do duroj akoma më shumë vite jetë." Do të thënë, mos i qas një herë dorë së u luturi dhe së kërkuari dhe së bajturi së hyri në bisedime me Zotin. Do të thënë, t'ja tregosh gjërat hapur, sepse një zemër e përulur gjen gjithë një hapësirë për para Zotit. Gjen gjithë një vesh për të dëgjuar për para Zotit. I hapur ndaj kësaj gjëje, do të thënë, dhe kuptoj e qarë, sepse njerëzit do të lënë, do të thënë, mos e haroni këtë gjë. Vetëm varja jon, do të thënë, pavarësia jon të jetë vetëm tek Zoti. Do të thënë, nëse prej diçka, nëse do bekime diçka, shko gjithnjë përpara Zotit. Zoti do përdori njerëzit sepse nuk do na sjellë gjëra si në kohën më përpara, në kur u asilte nga qielli sa mirë do ishte. Zoti përdor njerëzit që janë vërdall, por ai e di që pritshmëria jote është nga Zoti. Do të thënë pritshmëria jote numër 1 është vetëm Zoti. Do të thënë i pari në zemrën tënde është vetëm Zoti. Pastaj vijnë të gjitha, pastaj ndodhin që të gjitha. Atë pika e tretë, do të thënë, jemi akoma te procesi. Është mëshira që Zoti ka për ne. Do të thënë, mëshira ndryshon gjithçka që ndaj vendimeve që ai merr ndaj nesh. Pavarësisht si janë gjërat, pavarësisht si janë situatat, mëshira që Zoti ka për ne është shumë e madhe. Mos harojmë historinë e Jonës kur Zoti e dërgoi në Ninivja dhe Jona nuk donte të vinte se i tha, "Ti je një Zot i mëshirshëm," tha, "ata do të kërkojnë falje dhe ti do t'i falësh," tha, "dhe unë do dal si budalla atje," tha. Kështu që nuk shkoj, do të thënë ai e njinte Zotin. Dënimi i Zotit ishte që ju jeni mëkatar dhe do vdisni të gjithë qyteti, do të thënë të rinj pleq fëmijë të gjithë. Dhe kur Jona vajti dhe e tregovi historinë, do të thënë u foli për Zotin, populli u pendua, do të thënë vajti përpara Zotit me të qara, me hyrën në thesë dhe agjëruan, dhe Zoti i pa të gjithë dhe i fali. Do të thënë vendimi i parë ishte ndryshe dhe mbasi ata kërkuan falje, mbasi ata u penduan dhe qan Zoti i fali. Dhe ajo që i tha Jonës ishte, si mund të mos falun këta njerëz që shumica e tyre nuk e din nga është e majta dhe nga është e djatha. Do me thënë, kur ata u penduan e kuptuan që ishin në gabim dhe kërkuan falje dhe vajtën dhe qanë për para Zotit dhe i të rëguan gjera si qishin, atër Zoti i fali dhe ju dha një mundësi tjetër. Do me thënë, ju dha një të drejt tjetër. Mëshira e Zotit është e mrekullueshme dhe lexojmë tek mëshira. Janë shumë vargje që mund të flasi, por unë kam marrë një që në të vërtet më prek sa e lexoj. E kemi tek Mateu. Tek Mateu 15:32. Do të thënë, është predikimi në Malt, të predikimi ku ishin shumë njerëz që ushqyen me bukë, dhe dëgjoni të them një fjalë tani këtu.
Jezus i thiri dishepujt e vet dhe u tha, kam vendshuri për turmën, sepse u bën 3 dita shmoj që rrin me mua dhe nuk kanë asgjë për të ngrënë, dhe nuk dua t'i nis të pangrënë, që të mos ligështohen gjatë rrugës. Shikoni, ndonjëherë domethënë ne mendojmë Zotin si diçka, domethënë diçka e fortë, diçka që nuk merret me gjërat e vogla, diçka që vetëm merr vendimi jo, po ose jo. Zoti në fakt ka kujdes për çfarëdo lloj situate të jetës tënde, për të gjitha situatat dhe proceset e jetës tënde. Turma ishte shumë e madhe dhe ata shumë nga njerëzit në këtë turm, në këtë moment që flet ky varg, u shëruan, u çliruan, domethënë u hapën sytë të verbrëve, u hapën veshjet e të shurdhëve, u bën mrekulli të mëdha. Domethënë njerëzit kur është shumë i lumtur nuk ha buk, të themi. Kur është shumë i lumtur nuk do t'ja di, domethënë del edhe ikën edhe s'do t'ja di, është aq i lumtur sa nuk i vete mendja për buk. Por Jezusi, duke qenë ai Zot që është, ai Zot i mrekullueshëm që është, u kujdes për këtë detaj dhe sa bukur ua shpjegon njerëzve. Nuk u tha dishepujve thjesht normal siç mund t'japi shumë shpesh një njerëz një urdhër, hej, sillni ca bukë ose jepuni bukë ose prijuni bukë ose shumë pastor ose shumë kështu të flasin fare, ikin thjesht fakti që shërben Zotin të vërtet duhet të mendosh që je bariu, nuk je diktatori. Por dhe Jezusi thot sa bukur aty ishte. Unë, si do t'i ushqejmë, thotë, sepse ata kanë shumë kohë që po më ndjekin mua këtu, thotë, dhe nuk duaj që të ikin rrugës të uritur, sepse ndryshe dhe ligështohen, sepse ai njeh trupin njerëzor të njerëzit. Do të thënë, ka shumë njerëz që si është një batutë në italisht kur thoshte non si vedo più della fame, nuk është, do të thënë, kur ti njeriu është uritur, është nervoz dhe i ka gjitha dhe pastaj thotë, "U, sa larg ishte", do të thënë, pendohet për gjërat që ka bër. Dhe Zoti e dinte dhe tha, nuk dua që ata të ikin dhe sepse janë të uritur dhe do ligështohen gjatë rrugës. Do të thënë Zoti kujdeset për të gjitha gjëra. Do të thënë të gjitha mëshira e tij është kaq e madhe, mëshira e tij është kaq e madhe sa ai nuk kujdeset vetëm që ty të kesh bekime apo gjëra të mëdha, ai kujdeset që për gjërat më të vogla. Prandaj është gjëja më e bukur që mund të bësh për veten tënde, që të shkosh përpara Zotit, do të thënë të shkosh përpara Zotit dhe t'ia thuash situatat ashtu siç janë. Ai tash më i di, po ti thua situatat ashtu siç je brenda vetes tënde, sepse gjëja më e mirë dhe më e mrekullueshme që mund të bësh ti për veten tënde, pasi kështu ai ka për të kuruar më tepër jetën tënde. Dhe ti ke për ta patur më të mbushur jetën tënde. Mëshira e Zotit duhet të njohësh dhe duhet të kuptosh që ai kujdeset në të gjitha fushat e jetës tënde. Urin, mençurin, zgjuarsin, paditurin, do të thënë të gjitha gjërat, ke të veshësh, ke të hash, në të gjitha gjërat, ai e ka në dorë, do të thënë mëshira e tij është jashtë masës e madhe, ndaj teje. Prandaj mos e neglizho situatën duke thënë që duke menduar, sepse kam shumë njerëz shpesh që më thonë që po nuk dua ti kërkoj lutje Zotit për të gjitha gjërat se nuk dua ta bezdis. Dhe është shumë interesante që këtë lutje e thon gati të gjithë, sidomos të krishterët e rinj. Do të thonë e thon të gjithë, thonë nuk dua ta bezdis Zotin, dhe mendoj që kjo është një gënjeshtër që djalli e mbjell në jetët e njerëzve, sepse e thon gati shumë njerëz kur sapo vi në Zotin, dhe thon nuk dua t'ia kërkoj shumë Zotit, nuk dua t'i çoj shumë lutje Zotit se nuk dua ta bezdis. Atëherë, nëse ndonjëri nga ju e ka këtë gjë në mendje, ju lutem fshiheni nga mendja sepse nuk është nga Zoti. Nëse ke një gjë, edhe gjën më të vogël, shko dhe thuaja Zotit. Do të thënë, nëse ka një person që ti duhet t'ia thuash të gjitha, çdo ditë, ditë për ditë, është Krishti. Çdo ditë, ditë për ditë, të gjitha gjërat e tua, thuaja Zotit. Dhe kështu, në të vërtetë, nëse ke diku më ku flet që është Zoti gjëja më e bukur, është depozita më e mirë ku mund t'i lësh gjërat e tua, atëherë nuk do kesh nevojë të hapesh me njerëz vërdall jashtë për jashtë në jetën tënde dhe ata nuk do kenë momente pasaj ti marrin këto edhe të dinë edhe të vinë ti përdorin kundër teje në momente të caktuara sepse kjo është gjëja standarde që ndodh. Dhe nëse ti këto gjëra jetën tënde, gjërat e tua i çon dhe i depoziton te Zoti, i ke në një vend të sigurt. Zoti nuk do t'i përdori kur kundër teje, por do e marri mëkatin tënd, do e marri atë poçën e thyer të jetës tënde dhe do bëj një vepër arti aty, sepse Zoti bën një gjë të re gjithnjë. Zoti ndërton gjithnjë një gjë të re. Sa do e ngatruar të jetë jeta jote, sa do e çorientuar të jetë mendja jote, çohet te Zoti dhe ai do rinovoj një mendje të re në jetën tënde. Ai do ripërtëri ujëra të reja në jetën tënde. Do të thënë bëje si një rrugë të jetës tënde ditë për ditë. Nëse nuk mundesh ditë për ditë, sepse ndodh që nuk lutesh njeriu ditë për ditë, ndodh, nuk do ishte mirë, po ndodh. Atër kur të vi momenti, ulu dhe tregoja Zotit të gjitha. Ose bëje një herë në javë, shko përpara Zotit dhe thuaj, Zot, kjo ishte java ime. Ndodhi kjo, ndodhi kjo, ndodhi kjo.
Do thënë, bëje këtë si një terapi me jetën tënde, ti dhe Zotin, asnjë tjetër. Sepse mëshira e ti është kaq e madhe sa ai kujdeset për të gjitha detajet. Ai kujdeset vërtet për të gjitha detajet. Ai thotë, gjej kënaqësinë tënde në Zotin dhe unë do plotësoj dëshirat e zemrës tënde. Nuk e di sa ju ka ndodhur, mua më ndodh shpesh, por nuk e di sa ju ka ndodhur, po jam e sigurt që ju ndodh, që nuk e jeni lutur për diçka, por e keni thjesht e keni dëshiruar brenda dhe vjen një moment, një person ju dërgon diçka, ose e gjeni diçka, ose e merrni diçka, domethënë, dhe pa e marr, domethënë dhe pa u lutur, ju e kërkoni, e keni atë gjë. Domethënë dhe pa e u lutur, ju e keni atë gjë, sepse Zoti thotë gjini kënaqësinë tënde në Zotin dhe ai do plotësoj dëshirat e zemrës tënde. Përshëndetje, mirëmbrëma, kanë po vinë shumë të rinj, domethënë ju them përshëndetje të gjithëve, të ti përfshim në një, mirë se erdhët, mbet shumë shefi që erdhët të gjithëve. Po. Dhe faleminderit gjithë, përshëndetje edhe juve. Domethënë mëshira e ti është kaq e madhe dhe fokusohuni te kjo. Kjo është një gjë që unë e përdor nuk e di sa ju kujtoj, kemi folur para sa kohësh dhe ju kam thënë që kur dikush flet këtu te faqja, domethënë, nëse hyn njerëz në chat ose në njerëz dhe fillojnë dhe flasin për tema të ndryshme, ju lutem lërini thjesht të flasin dhe mos hyni në diskutime. Mos u përpiqni të mbushni mendjen, mos u hyni në diskutime, thjesht ndiqni fjalën që po dëgjoni, që dikush po e shpërndan, po e ndan. Nëse është nga ju, falenderoni Zotin, nëse nuk është për ju, është për dikë tjetër, por ju lutem mos hyni në diskutime me asnjë nga personat që janë duke diskutuar te faqja, do të thotë te chati ose kështu. Të gjithë me moderatorëve ose njerëzve që jeni duke ndjekur, ju lutem mos përgjigjni, mos ktheni përgjigje, thjesht lërini gjërat dhe dëgjoni fjalën. Mos harojmë që djalli dërgon shpesh njerëz për të prishur, për të tërhequr vëmendjen. Mos hyni në diskutime me asnjë lloj personi. Kush e ka mendjen e hapur, do e marri fjalën, kush nuk e ka mendjen e hapur, nuk do e marri fjalën. Domethënë, kjo është një faqe lirë në internet që je në shtëpi, dil jashtë nga faqja, domethënë hyr në një faqe tjetër, je lirë, jeni i lirë, domethënë të bëni si ta ndjeni. Nëse nuk ju pëlqen, thjesht mund të largoheni, është gjëja më e kollaje dhe më e bukur për të bërë. Domethënë, të tjerëve do t'ju lutesha vërtet që të mos hyni në asnjë lloj diskutimi, në asnjë lloj replay aty të komenteve, thjesht ndiqni fjalën, domethënë nëse është nga Zoti merreni, nëse nuk është nga Zoti për ju lëreni, nëse nuk ju pëlqen ndjehuni të lirë të ikni, domethënë të vazhdoni mbrëmjen tuaj diku tjetër, domethënë është një gjë shumë e bukur, shumë e kollajshme, shumë e lezetshme për të bërë. Mëshira e Zotit, siç tham, është një gjë shumë e bukur. Mendoje gjithnjë si diçka në jetën tënde që është çdo ditë me ty. Sido që të jetë situata ku je duke kaluar, thuaj vetes që Un jam me Zotin. Mëshira e Zotit është me mua. Do të thënë, mëshira e Zotit është me mua. Dhe përderisa mëshira e Zotit është me ty, atëherë do e ke shumë më kollaj. E ke shumë më kollaj për të vepruar. Do të thënë, për të vajtur përpara Zotit. Do të thënë, e ke shumë më kollaj. Ndjehu thjesht i lirë, ndjehu thjesht e lirë të vesh përpara Zotit ashtu siç je. Do të thënë, me të gjitha gjërat që je, me të gjitha situatat që je. Ndjehu e lirë, sinqeriteti dhe përulësia përpara Zotit janë dy gjëra vërtet të paçmuara, domethënë është gjëja më e mirë që ti zotëron për veten tënde, sepse të gjithë e zotërojmë. Ti mund të jesh krenar dhe i mirë tek dikush tjetër, por përpara Zotit domethënë i vërtet vetvetja, sepse aty nuk ja hedh dot. Domethënë ai nje edhe një mendim që të ka kaluar ty në mendje, ai e nje. Kështu që është gjëja më e mirë që mund të bësh për veten tënde, ti thuash hapur. Gabova, mendova gabim, veprova gabim, u ndjeva gabim, domethënë sido që ti jesh, sido që ti jesh, ti parasysh që mëshira e Zotit është e madhe. Domethënë bërëm 3, jemi 3 deri tani. Akuzën, bisedimin dhe mëshirën, domethënë që janë ky është siç tham, është procesi që ndodh çdo ditë në jetën tonë, në të gjitha këto gjëra që jemi. Dhe tani jemi tek Jezusi, domethënë tani jemi tek gjyshi, dhe tek gjyshi është e bukura dhe bekimi jot. Përshëndetje flamur. Dhe tani jemi te gjyqi që Jezusi është avokati ynë. Do të thënë, kjo është mrekullia më e madhe që i ka ndodhur njerëzimit, fitoria më e madhe që i ka ndodhur njerëzimit, që ne kemi një avokat. Dhe kujt i është dashur të merret në përgjyqje, kujt i është dashur të ketë probleme ose të përfaqësohet nga një avokat, e di shumë mirë se çfarë do të thotë të kesh një avokat të keq apo të kesh një avokat të Zotit.
Të kesh një avokat që vetëm ka emrin avokat, por që nuk merresh nga ligji fare, sepse do ketë marrë me leka të punë, që do ketë marrë, dhe të kesh të një avokat kush e ka ndjekur për momentin në gjyqin e famshëm mes këtij aktorit Johnny Depp dhe gruas së tij, që ky aktori kishte një avokat e jashtëm se shumë të zonjën që ka kapur çdo detaj dhe ajo u bë më VIP se vet aktori për shkak sepse ishte shumë e zonja dhe kapte çdo detaj të palës kundërshtare. Do të thënë në çdo fjalë ajo e kishte me fakte që ishte fakta ana e gabuar, do të thënë akuza nuk kishte të drejtë. Dhe kështu është pozicioni i avokatit të Zot në jetën tënde. Kështu është do të thënë pozicioni i të paturit një avokatin të Zot në të djathtën tënde. Ti ke akuzën që ai të akuzon që ti ke mëkatuar, ti ke dështuar, ti ke rrarë, ti ke vjedhur, ti ke gënjur, ti ke mashtruar dhe kush e di sa tjera dhe gjëra që nuk i ke bërë, sa i ligu të hedhë të tia, thoshte gjithë një gjyshja e një shoqësime, i ligu të hedhë të tia, do të thënë atë që ai i bën vetë, mendon se i bën vetë ti dhe vjen të akuzon me ato dhe ti shokohesh thua si guxon, si guxon. Është gjëja më normale që njëri i keq të hedhë gjërat e tia. Domethënë, në këtë moment e mendo tani të kesh një avokat të Zot aty për krahu, që ti nuk ke mundësi të flasësh shumë, por ai del dhe flet për ty. Dhe ai flet në atë mënyrë që akuza nuk ka më gojë. Por që avokati të flasë me ty, duhet i di të gjitha gjërat e tua. Domethënë, ti duhet ja kesh thënë të gjitha atia që ai të ketë mundësi të të mbrojë ty. Sepse nëse ti nuk e folur me atë dhe nuk e ke mbushur, do të thënë nuk ja ke treguar të gjitha sekretet e tua, ai nuk ka se si të të mbroj. Do të thënë nuk ka se si të të tregoj sepse nuk i di të gjitha. Prandaj ti duhet i thuash të gjitha atia, do të thënë ti duhet t'ia thuash të gjitha sekretet Zotit, do të thënë Jezusit, se ti vete ja tregon dhe atëherë ai thot, "Po, e kam paguar, e kam paguar, e kam paguar, është e paguar, e paguar," dhe ai del në gjyq dhe të mbron ty siç duhet me gjakun e tij, me fjalën e tij. Dhe ati i duhet të thot vetëm një fjalë pastaj. Po, është e imja, e kam vlerë. Por, ti duhet të kesh këtë marrëdhënie me avokatin tënë, që t'ja ke thënë ati të gjitha, dhe pastaj je e mbrojtur për para gjyshit të madh, për para situatës të jetës tënde, për para procesit të jetës tënde, sepse avokati i Zoti, avokati ky fushti, i pushtetshmi, është me ty, ashtu si që janë në përgjyshje, do më thënë, të kesh një avokat të Zotin, është një bekim i madh nga Zoti, se ti si njëtë të raligjet, ti nuk e di se si ky ligj shkte, ky ligj shande, avokati duhet i njoj, dhe nëse nuk e një avokat të Zotin, ose i e përpjekur t'ja fshesh gjëra, nuk ka si të të mbroj a i, nuk di se si të të mbroj, dhe këshu funksionon dhe me Zotin, këtë mendo gjithnjë, kur përpiqesh t'ja fshesh gjëra që është në gabimin tënd, është në të keqen tënde, sepse djalli akuzon gjithnjë. Djalli akuzon gjithnjë dhe ai përpiqet gjithnjë të fitojë të drejtë ambi ty. Kur ti ja fshen gjërat Zotit, atë djalli e di dhe ai akuzon dhe ka të drejtë, fiton të drejtë ambi jetën tënde. Po kur ti i tregon të gjitha, gjërat ekspozohen, atëherë Zoti merr pozicionin e avokatit në jetën tënde dhe ky avokat fiton gjyqin për ty. Ky avokat fiton procesin për ty, sepse është ky avokati i Zotit që të del për Zot, domethënë, që nuk i lë një fjalë të thotë kundërshtari, nuk i lë një fjalë të bjerë në shesh dhe i thot gjithnjë fjalën, domethënë i don gjithnjë dhe fiton të drejtën mbi jetën tënde. Dhe e lexojmë këtë tek Gjoni, e para Gjonit. E para e Gjonit 5 dhe thot. Ajo është Galatasit e moment. Te para e Gjonit, djema, ju shkruaj këto që të mos më katoni, dhe në qovë se ndo kush ka më katuar, kemi një avokat e ka i, Jezus Krishtin, të drejtin. A i është lyesi për më kate tona, dhe jo vetëm për tonat, por për ato të gjithë botës. Dhe nga kjo e dim se kemi njohur atë në qovë se imbajmë urdërimet e ti. Dhe ai që thotë unë kam njohur atë dhe nuk mban urdhërimet e tij është gënjeshtar dhe e vërteta nuk është në të. Nuk e kisha në plan ta lexoja këtë, po kur filloj lexoj Biblën vazhdoi se nuk heq dot dorë. Edhe kjo shkon në fakt çik me këtë se thotë shumë thon Zot Zot Zot, por jo të gjithë besojnë në Zot. Domethënë, dhe e thot shumë bukur aty që Jezusi nuk është avokat vetëm i joni, do më thënë se ata e kishen atem për para vetëm Izraelitët, por i të gjithë botës, faleminderit Zotit që Zotin a dha dhe neve mundësin, do më thënë a dha mundësin edhe ne të quemi
bi dhe ta të rasim atë avokado, më thënë, sepse ne nuk i përkisim Izraelit, por lavdi Zotit që u bëja hapur, që Zotit nga mëshira e ti e madhe, tha, kush më kërkon, do të më gjej. Kush më kërkon, do të më gjej. Dhe kjo është edhe sot thirrja që të bëhet ty, më thënë, nëse e kërkon Zotin, Zotin do të gjej, Zotin nuk i fshehet askujt, askujt që të rret emri Zot. Dhe më thënë, ky avokat, edhe nëse ju keni më katuar, thot, a i është avokati që do të dalë ty dhe do të mbroj ty në gjyqë. Do më thënë, ky është avokati jot që do kesh ti në gjyqë. Do më thënë, Jezusi është gjithë një pranteje, nëse ti marrëdhënie me avokatin e ke të mirë, do më thënë, ja ke thënë të gjitha gjërat avokatit tënd, dhe atëherë ja ke treguar të gjitha gjërat, atëherë Zoti është i hapur dhe është aty për ty, për të treguar këtë gjë. Po, nëse do keni kohë më vonë, mund të lexoni dhe tek fryma e së vërtetës dhe fryma e gabimit. Do më thënë, është një gjë shumë e bukur që do t'ju japi një orientim shumë të mirë rreth temës. Nëse do keni kohë, e keni para të para Gjonit kapitulli më përpara, kapitulli 4. Nëse keni kohë, lexojeni sepse do t'ju japi një orientim më të saktë në lidhje me këtë temë. Atëherë kur ishim e kishim më përpara, kur kishim njeriu gabonte, bënte këtë sakrificën e gjakut, domethënë që ka ishte një proces jashtëmase shumë i madh. Dhe të mendosh që sot ajo që ne duhet të bëjmë është që në makinën tënde, në rrugën tënde, në qytetin tënd, aty ku je, atje ku je, thjesht do ulesh dhe do thuash disa fjalë, domethënë fjalë siç të vinë ty nga zemra. Domethënë, gjë më të thjeshtë, gjë më të bukur, gjë më të mençur që Zoti na ka dhënë, nuk mund të ketë. Dhe prandaj dhe Zoti kur i tha ata, çfarë shenje do presin ne? Dhe Zoti tha, nuk do t'ju jepet më asnjë shenjë tjetër përveç se shenjës së Jonës, domethënë që ai erdhi, vdiq dhe fitoi mbi vdekjen. Domethënë Zoti është i lodhur se ju mbushuri mendjen njerëzve me shenja e me shenja e me gjëra, sepse çfarëdo që t'u japësh njerëzve do të harrojnë. Dhe tha, prerë, nuk do t'ju jepet më. Kjo është rruga, nuk ka më tjetër. Po deshe merre, po deshe mos e merr. Dhe kjo gjëja më e bukur për t'u bërë dhe më kollaj për t'u bërë, ti do shkosh tek Zoti, do t'ia thuash të gjitha gjërat siç je, çfarë ke, dhe avokati yt do të të përfaqësoj në gjyq tek akuzat që vjen djalli dhe të akuzon gjithkohës. Vajtëm 84 procese, do më thënë, çdo ditë ke akuza nga djalli, pavarësisht se ti si e ke kaluar ti jetën, pavarësisht vendimet që ke marrë, pavarësisht që je duke agjëruar, je duke ungjëllizuar, do të thënë ti je duke patur kohën tënde më të mirë dhe është duke ndodhur ty në jetën tënde diçka që sta priste mendja kur, do më thënë. Mund të ndodh. Nuk do të thotë që Zoti po të dënon, do të thotë që djalli është aty duke dashur ta shkatroj këtë harmoni që ti ke, që ti të thuash, po pse o Zot e të qashe, të ankohesh, e të kthehesh në të kaluarën tënde. Por nëse ti vazhdon që ndron, thjesht okay ndodhi, thjesht vazhdon dhe vazhdon të njëjtin proces me Zotin. Zoti në fund thotë, kjo është vajza ime, ky është djali im. Domethënë, edhe pse mund të jesh shumë mirë në Zotin, mund të ndodhin situata të këqija. Mos e ndjej gjithnjë sepse ka shumë njerëz që gjithçka e marrin si luftë frymore. Domethënë që, më ndodhi kjo, po më sulmon djalli. Ka procese që ndodhin, domethënë që thjesht janë duke ndodhur dhe ka situata të tjera pastaj kur jeta jote është në mëkat dhe prandaj po shkatrohen dhe po bien të gjitha, dhe vend tek e pesta që është jetojmë në liri, që është ky çi thelbit që ça do doja t'ju flisja sot, domethënë. Por që të vinim atje duhet të kalonim këtë procesin. Nuk ka asnjë gjë kollaj, më miq që shok më besoni, gjithçka është proces. E kemi te Galatasit 5. Qëndroni pra në lirinë me të cilën Krishti na liroi dhe mos hyni përsëri në zgjedhjen e skllavërisë. Un pali po ju them se në qoftë se rrëthpriteni, domethënë këtu flet ai për rrëthpritjen e të gjitha, domethënë, por thot në fund, un kam besim te Zoti për ju se nuk do të mendoni tjetër gjë, por ai që ju turbullon juve, kushdo që qoftë, do të marrë gjykimin. Shiko sa bukur e thot edhe njerë, që ndroni në lirinë në të cilin Krishti na liroj dhe mos hyni përsëri në zgjedhjen e sklavërisë. Dhe është një varg tjetër që nuk do ta lexoj tani se nuk doja të zgjatesha shumë, por dhe ai thot, kush ju ka gënyer, kush nga kush u trembët që hyrët prapë në këto zgjedha duke u ngatëruar me fetarit, me religion, me këto zakonet e me të gjitha, sa varg i bukur është. Domethënë, njeriu siç e thash në fillim, është shumë i predispozuar ta fusi veten direkt në pranga.
si shumë, shumë besimtar, shumë që kthehen direkt në Zotin, dhe nga një jetë shumë më katare që bënin, kur kthehen në Zotin, kalojnë në ekstremin tjetër, madje mos e ndis televizorin se është më kap, mos e hak të gjë se është më kap, domethën nga një ekstrem në ekstremin tjetër, domethën aty ata prap nuk e janë në liri, prap nuk e kanë takuar lirinë, se çfarë do thotë jesh ti jesh i lirë në Zotin, domethën. Vërtet nuk e kanë kuptuar. Kalojnë nga një ekstrem në ekstremin tjetër, nga një gjë në një gjë tjetër, sepse hyn direkt në zgjedhjen e mëkatit në një formë tjetër. Të jetosh në liri është një hap shumë i rëndësishëm dhe duhet kesh vërtet sy të hapur për ta kuptuar që je në liri. Zoti nuk ka thënë që keni për ta patur jetën vaj, Zoti nuk ka thënë që keni për të patur një jetë shenjtore, ai e di që ne nuk jemi shenjtor, e di që nuk do mundemi të jetojmë një jetë në shenjtor. Krishti ja doli, la di Zoti që ja doli se për shkak të tij jemi të tërë të lirë, por që jam e sigurt nuk mund të them për veten time, domethënë nuk kemi për të qenë shenjtor se do rrëzohemi. Do të thonë, njeriu është me teka gabon dhe për një copë bukë shkruar. Dhe lavdi Zotit që Zoti e ka shkruar këtë versus, këtë varg, sepse kështu e dim edhe ne që gabon njeriu. Por në darkë thot ai, eja dhe thuaj. Tani, si do ta kuptosh ti, do të thonë, dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme, si duhet ta kuptosh ti që je në liri apo nuk je në liri. Do të thonë, je në çfarë rrugë je duke ecur, në çfarë procesi je duke ecur. Dhe këtë gjë është e mira ta kuptosh, do të thonë, duhet të punosh me veten tënde. Do të thonë, duhet të shikosh situatën tënde si je për momentin. Do të thonë, mund ta bësh këtë gjë në fund të javës, në fund të muajit si dush, do të thonë, si të ta kesh përmbar, po bëje her pas here që të shikosh ku je, ku është procesi jetës tënde. Do të thonë, në çfarë situatë je? Je duke jetuar në liri apo je në skllavëri? Skllavëria, më besoni, të flasim gjithnjë në botën frymore, po pastaj kur në botën frymore është shumë e fuqishme, shfaqet pastaj në botën e fizikut. Shiko cila është arsyeja që nuk je i qetë, që nuk ndihesh i qetë ose që nuk je i lumtur. Sepse i lumtur është një çështje ti pretendon për shkakun mund thuash që kur të kemi një shtëpi të madhe atë do jemi i lumtur. Dhe pastaj e merr shtëpinë e madhe dhe prap nuk je i lumtur. Pastaj thua kur të ndroj makinën do jemi i lumtur. Pastaj e ndron makinën dhe prap nuk je i lumtur. Domethën nuk është çelësi në mënyrë absolute, nuk janë çelësi lumturisë gjërat materiale. Patjetër e lehtësojnë jetën tonë shumë dhe janë të rëndësishme, nuk po them gjë, domethënë mirë është të kemi të gjitha dhe do t'i kemi të gjitha, por edhe nëse i ke këto të gjitha, ti prap mund të jesh një njeri mizerabël brenda, domethënë prap mund të jesh një njeri shumë shumë i trishtuar. Unë njoh njerëz që i kanë të gjitha dhe këta njerëz nuk i shikon një herë të qeshin sepse nuk gjejnë lumturi në asnjë gjë. Dhe më besoni, vërtet që nuk gjejnë lumturi në asnjë gjë dhe habiten që unë shpeshherë thjesht kur dal pi një kafe në diell, se kush më njeh din që nuk ma zvendëson asnjë gjë mua këtë gjë të gjej një vend me diell dhe të ulem të pi një kafe. Madje edhe kur shkoj për të parë në një qytet tjetër me që dal turist, nuk më quhet nëse nuk jam ulur të pi një kafe te ai qytet, dhe më shumë mbaj mend që piva një kafe të mirë tek ai qytet, se sa çfarë shtëpish kishte apo çfarë rrugësh kishte apo të gjitha me radhë. Dhe kafe më të shëmtuar të jetës time e kam pirë në Australi, kështu që i mbajnë mend të gjitha. Dhe njeriu duhet të gjejë kënaqësinë në të gjitha gjërat. Domethënë kur mësohesh të jesh i lumtur në të gjitha gjërat, jeta jote merr një kuptim tjetër. Domethënë jeta jote mbushet në një mënyrë tjetër. Dhe bëja pyetjeve të stënder, nëse je i lumtur në sa gjëra dhe fillon pastaj që nuk ke kohë për asnjë gjë, madje të dallohet dhe në fytyrë kur nuk je i lumtur brenda, sytë tu janë të vrarë. Domethënë si i ke dallohet se çka ka brenda njeriu, domethënë e nxjerr jashtë. Madje unë i arriti ka uptoj direkt njerëzit, edhe madje nëse janë duke qeshur e shikoj që brënda është cop-cop, do më thëmë, falemderi Zotit për frymë në një urisë që më ka dhe, por i dalohen me njëherë, do më thëmë. Dhe është e mira atja bësh pyetjeve të stënde, të njohësh vetën tënde. Dhe thuaj, kur më filloj kjo gjë? Pse nuk jam e lumtur? Pse nuk gjej gëzim? Ja e mora fustanin që doja. Ja e bleva, e mora atë që doja. Pse nuk jam e lumtur? Më zgjati vetëm një ditë gëzimi. Pse nuk jam e lumtur? Bëja pyetjes vetes tënde. Fillove të jesh xhelos ose fillove dëgjove dikush që dikush ja doli dhe the, "O sa mirë, po brenda the, po unë pse s'po ja dal." Do thotë që ka filluar të jesh të kesh një akuzë brenda vetes tënde. Kapi rob direkt këto mendime dhe luftoj dhe bekoje personin të cilin dëgjove të bekimin dhe thuaj, "Faleminderit Zot që e bekove, bekoje akoma më shumë." Dhe ky bekim do mbjelli më shumë gëzim në zemrën tënde, do hapi rrugën e dritës brenda teje më shumë. Do të thon, kapi rob mendimet e gabuara, kapi rob akuzat, kapi rob gjëra që thon, "Shiko, po ai ose ajo gjithnjë kanë bërë keq, shiko si ja doli." Kapi rob, nuk është një mendim nga Zoti. Do të thon, mos gjyko asnjë.
Në fund, gjithë se cili do japi logari për para Zotit vetë. Do të thënë, mos i dil avokat Zotit dhe mos ki inat apo zëmrim kur thotë Zotit për asë një, si do që të jetë. Nëse ka gabuar, ai do japë logari për para Zotit vetë, nuk i avokati ti i askujt dhe nuk i as gjukat si i askujt. Do të thënë, mos dil me shpatë madhe për askujt. Do të thënë, mos dil atje i detyruar të japësh ligje për dikë, do të thënë, mbaj terezin e jetës tënde. Do të thënë, gjithë se cilit i mjaftojnë hallet e tia, kur thënë. Sepse shpesher, më besoni vërtet, shpesher njerëzit nuk janë ata që duken. Unë për shembull kam bërë një seminar me vajzat dhe gratë disa kishave këtu dhe në të vërtetë shumica atyre grave, disa se jo të gjitha, i njëja dhe nga jashtë duken njerëz shumë të Zotit, flasim në lidhje me Zotin. Do të thënë duken njerëz shumë të Zotit dhe shumë të që i dinë gjërat e i bëjnë gjërat dhe ti kur flet me ta duke si ku ta do ringjallin të vdekurit nga besimi i madh që kanë. Dhe kur seminari, vazhdoj të bëra seminarin dhe unë bëj teste tek njerëzve, tek njerëzit për të njohur dhe ata më shumë vetën e tyre, po dhe unë që të kemi një pasyrë më të qartë për njerëzit. Dhe kur bërëm disa dhe unë ju dhash disa fleta për të plotësuar në lidhje në botën frymore si tinia, pash që edhe unë, por dhe ato vetë, pan që jeta e tyre brënda në të vërtet ishte gati e fikur, shumica e tyre, ishte gati e fikur, dukeshet zjarë nga jashtë, por brënda ishte e fikur. Dhe ky është një ndryshim jashtëm se shumë i madh, se ky është ai që ne na sheh Zoti. Do të thënë ne në Zotin jemi dy gjëra, ose je drita e botës, ose je unë nuk të kam njohur kur. Do të thënë ajo që ne shohim shpeshherë nuk është e vërteta dhe këto mënyrë temat si unë flas, siç u kam thënë gjithnjë, janë që njeriu i brendshëm të ndërtohet, njeriu i brendshëm të shkëlqej, jo nga jashtë, njeriu i brendshëm. Po shkëlqeve nga brenda, do të thënë është e sigurt do shkëlqesh edhe nga jashtë. Do të thënë është shumë e sigurt që do shkëlqesh edhe nga jashtë. Do të thënë fryma e Zotit rinon, fryma e Zotit gëzon, fryma e Zotit sjell paqe, fryma e Zotit sjell njohuri, fryma e Zotit sjell gëzim. Do të thënë fryma e Zotit i ka të gjithë paketën plot. Do të thënë vdekja, zhgënjimet, hidhërimet erdhën të gjitha me mëkatin, por ne jemi lindur që në fillim të ishim hynor me Zotin, do të thënë të ishim shkëlqim që në fillim me Zotin. Dhe prapë mund të jemi shkëlqim nëse punojmë me njeriu ton të brendshëm. Zoti thotë rinovo mendjen tënde. Do të thënë me ide të reja gjithnjë mos rri me ujrat e vjetër, mos kujto ujrat e vjetër. Kam biseduar para sa kohësh me dikë që e një nga fëmijëria. Dhe në të vërtet, personi mbante mend ka shumë gjëra nga fëmijëria jon që unë në të vërtet nuk mbaja mend. Do të thënë, Zoti më fal, po nuk mbaja mend asgjë. Dhe unë në të vërtet pash si më shumë sikur jeta e personit kishte ngelur shumë pak, do të thënë ishte shumë standard dhe lavdi Zotit, jeta ime ishte plot sepse kisha shumë gjëra, shumë gjëra, do të thënë bekojeni jetën tuaj, do të thënë mbusheni jetën tuaj me kujtime të bukura. Mbusheni jetën tuaj me gjëra të reja, rinovo mendjen tënde çdo ditë. Për shtatë, do të thënë duhet të ecësh me kohën, të ndihesh i ri me kohën, le të themi, do të thënë bëu me kohën, mos rri me gjërat e vjetra. Zoti thotë, unë ndërtoj diçka të re. Do thotë që Zoti është krijuesi, u prish kjo gjë, s'ka gjë. Merri copat, çoj te Zoti, ai do bëj diçka më të bukur në jetën tënde. Ai ka për të bërë diçka më të re në jetën tënde, më të mrekullueshme se nga sa ishte. Do të thënë, rinovoj jetën tënde. Mos rri në të kaluarën, mos ushqej të kaluarën, ushqej të ardhmen, shiko përpara. Ishte çfarë ishte i përket të kaluarës. Lavdi Zotit për kujtimet e bukura që na kanë dhënë, domethënë e kaluara, i përket të kaluarës, domethënë po, e ardhmja është akoma më e bukur. Lutuni për një të ardhme të ndritshme, lutuni për momente të gëzuara, lutuni për qeshje, domethënë humori është gjëja më e bukur që kanë. Siç është një fjalë, njerëzit me humor arrin të bëjnë vendi vetes kudo. Unë i dua shumë njerëzit me humor, domethënë, dhe jam e sigurt që gjithë i pëlqejnë. Sepse s'ka gjë më të bukur se të jesh i lumtur o njerëz, sepse në fund-fundi po çaj jetojmë. Për çfarë jeton? Ja, i ke të gjitha, edhe s'të qesh buza një herë për çfarë do. Do të thotë kur a je i lutur humori, të qeshurit dhe gëzimi shërojnë dhe sëmundjet. Një histori i cili ishte një person i dhan 3 muaj jetë. Dhe ai u shkëput nga të gjithë, nuk donte të dinte të takonte me asnjë dhe ka marrë një hyrje me qira dhe ka shikuar ditë për ditë vetëm komedira, hante pinte se kishte lek, hante pinte dhe shikonte komedi, tha do vdes në paqe. Dhe priti 3 muaj të vdiste, priti 6 muaj të vdiste, priti 9 muaj të vdiste dhe kur vajti bëri analizat ishte shëruar komplet. Thjesht humori, do të të qeshurat kishin shëruar atë njëri komplet, sepse në shkencë pastaj humori, kur njeriu qesh dhe është i gëzuar,
unë ndërto ka një qeliz në trupin e njëriu që provoka shumë adrenalin, nuk e di se qa ishe diçka e tip, që shëronte shumë gjëra në trupin e njëriu. Do më thënë, që në fillim njërës, Zotin a ka kryuar të jemi të lumtur. Pse tha Zotin, nuk i zgjidh dot gjëra me kokën tënde, nuk i zgjidh dot gjëra me aftësitë tua, nuk i bën dot gjëra me aftësitë tua. Dhe prandaj e gjeja më kollaj, merri gjërat, çoi te Zoti dhe Zoti do bëj aprovimin të jetë mbi jetën tënde. Ai do t'i japi gjërat ty se ai do, jo se ti e meriton, por sepse ai do. Ai do bëj që të gjesh favor në të gjitha gjërat e jetës tënde, në të gjitha fushat e jetës tënde, sepse ai do që ti të jesh i plotësuar, që ti të jesh i lumtur. Do të thënë ai do gjej favor në të gjitha gjërat, por aman njihe procesin e jetës tënde. Kapi peng, kapi të gjitha siç thuhet në Bibël, kapi peng të gjitha mendimet e gabuara të jetës tënde. Pyet e veten tënde, kontrollo ëndrat e tua. Si janë ëndrat e tua? Janë me sulme, janë të frikshme, janë të pista? Do të thënë si janë ëndrat e tua? Ty do njohësh dhe procesin, madje do njohësh se cili lloj fryme ka ardhur të të sulmoj, se kundër me kë demon je duke u ndeshur. Sepse jo të gjithë do vinë njëherë. Do të thënë ai do të sillë atë demon, atë lloj fryme që ti ke më shumë dobësi. Ke patur ti para se ti ishe i krishterë, për shembull problem alkoolin ose gënjeshtrën, në momentet e caktuara kur ti je duke jetuar në bekime, do vi fryma e gënjeshtrave, do vi fryma e alkoolit dhe do të tundoj, do të sulmoj natën, do të sulmoj përpara shokëve, do të thënë ja ku e ke shishen, merre pi, do të thënë ajo frymë do vi aty ku ti ke dobësinë, asaj që ti ke frikë, ose do të mbjell mendime në mendjen tënde, shiko ti pive dhe djali jot po pin tani. Do të thënë duhet i kapësh me peng të gjitha këto gjëra që ti e di që këto mendime janë nga akuzuesi. Do të thënë tregoni të zgjuar njerëz, tregoni thjesht të zgjuar. Do të thënë thjesht të zgjuar se çfarë po ndodh në mendjen tënde, sepse fusha më e madhe, lufta më e madhe në kohët e sotme, më shumë se më kurrë më parë, është betejë e madhe për mendjen tënde. Ti përkasi Zotit apo ti përkasi djallit, do të thënë gjithçka mbillet në mendjen tënde. Por djalli nuk vjen me forcë në jetën tënde. Ai thjesht ta servir sepse kaq është autoriteti i tij, kaq është forca e tij, ai thjesht do ta servir, do të sulmoj nga të gjitha anët. Nëse ti do i lësh derë të hyj, atëherë ai do marrë vend. Do të thënë, përpiqu gjithnjë të kuptosh ku është situata jote. Janë duke të akuzuar? Kapi, si janë ëndrat e tua? Në çfarë fushë janë? Që të njohësh me kë je duke luftuar, do të thënë, nëse je në proces. Dhe bëj strategji, do të thënë, bëj strategji se si ta luftosh veten tënde, si ta fitosh paqen tënde, si të qëndrosh në liri. Gjithë se cili lufton në mënyra të ndryshme. Do të thënë, duhet të njohësh veten tënde, cila është fjala që ti inkurajon ty. Për shembull, ka pastor që mua për një farë kohë i kam ndjekur sepse ishte koha që mua më flisni shumë. Mbaroi koha me ata pastor. Jam bekim, por nuk i ndjek më sepse nuk më flet më. Do të thënë, jam në tjetër territor tashmë dhe Zoti sjell një tjetër për pastor, do të thënë një tjetër predikues që ndjek me një nivel tjetër aty ku un jam. Dhe kështu vepron në jetën e gjithë secilit, sepse jo të gjithë jemi në të njëjtën situatë. Do të thënë, jo të gjithë jemi duke ecur nëpër të njëjtat ujëra. Madje ti mund të jesh me miq se tu më të ngush dhe ti ke ecur para, ata janë në besim, po kanë ngjesur çik më mbrapa dhe i kanë hapa ata akoma më të ngushta. Do të thënë, duhet të njohësh ku është procesi jo. Unë për shembull jam një person që nëse un jam keq, nëse vjen dikush edhe më thot, "O, oh, e shkreta ti, ua, ja Zoti do të ndihmoj," nuk je personi për mua. Do të thënë, unë të bëj blok nuk i bëj askujt, po e kanë fjalën që nuk të dëgjoj më, sepse nuk je personi që më inkurajon. Unë jam personi që nëse unë jam keq, dua dikë të vitë më thot, hej, qov, bol, ka qishte, ja vlejti tani, hajde, iku qa iku, ndodhi qa ndodhi, tani, prapa. Ky jam dhe personi vetë dhe këta njerëz dua rreth meje. Do të mua nuk më inkurajon dikush që ose kam vajza ose njerëz me cilët flas dhe ata duan vetëm ti dëgjosh dhe tu qash halli. Do të thënë, ua po, ke të drejtë. Ja. Unë e kuptoj që unë nuk jam personi dur për këta persona dhe nuk merre më tutje. Do të thënë, okay, duhet gjesh dikë tjetër me këtë flasës sepse unë nuk i përkas atij lloj inkurajimi. Do të thënë, unë jam ky tjetër inkurajim dhe këta njerëz dua rreth meje kur jam në situata për shkak që mund të jem poshtë. Dhe ky është mënyra si unë inkurajoj sepse unë them, okay, ka kohë trishtimi, po koha e tepruar është kohë e humbur. Jeta është vetëm 70 vjet njerëz. Çdo ditë më shumë thot Zoti, është një bekim i madh. Do të thënë, nuk ia vlen asnjë ditë ta kalosh për asnjë person në këtë botë të trishtuar. Ndodhi çka ndodhi, do bëhet nesër më mirë. Nëse nuk bëhet nesër, do bëhet pas nesër, po më mirë do bëhet s'ka ku të vej. Do të thënë, ti nuk mban dot përgjegjësi për jetën e njerëzve, sepse nuk janë ndryshon dot mendjen asnjë njeriu, kush do iki, kush do rri,
kush gabon, gabon, gabon për veten e tia, por nuk ja vlen të kalosh jetën tënde të trishtuar tër jetën për një situatë. Nëse mund të bësh diçka, ndrysho situatën, ik nga situata, gjinj një zgjidhje, bëj një zgjidhje, por gjinj një mënyrë të jetosh jetën tënde të lumtur dhe në praninë të Zotit. Sepse Zoti do ta bekoj jetën tënde me të madhe. Nëse je në të drejtën tënde, Zoti do bëj gjithë një rrugë për ty. Mos e ndërto jetën në bazë të akuzave të tjerëve, mos e ndërto jetën tënde në bazë të dëshirave të tjerëve, sepse shumë njerëz marrin rolin e avokatit që i përket vetëm Krishtit dhe marrin rolin e gjykatësit që i përket vetëm Zotit dhe vinë dhe bëjnë ligjin në jetën tënde duke thënë rrugën që ti duhet të ndjekësh, ose ti bëre këtë, ti bëre këtë, ti bëre këtë, ndërkohë që zemra jote, shpirti jote është komplet një tjetër gjë. Do më thënë, mos e ndërto jetën në bastë opinionve të tjerve, ndërto jetën tënde vetë si zemra jote dëshiron, si fryma ty të drejton. Do më thënë, sepse gjithë se cili është i thirrur në një moment të caktuar, në mënyrë të caktuar për jetën e ti. Përveç se Zotit nuk ka të drejt asnjë njeri në këtë botë të gjykoj, asnjë nuk ka të drejt të gjykoj. Nëse njeri u ka menquri, qof pastori, qof kushdo tjetër, ajo që duhet thotë është, do japësh llogari përpara Zotit, gabove, gabon për veten tënde. Kjo është e gabuar, kjo është e drejta, zgjidhja është e jotja, sepse zgjidhja na përket të gjithë gjithsecilit vet. Do të thënë gabove, i ke mëkatet vet, fitove, je prapë mirë në tënde. Do të thënë gjykatësi është vetëm Zoti. Do të thënë ndërtoj jetën tënde, sepse nëse ti do njohësh veten tënde brenda, ti e dhe maksimumin. Ti nuk e bëre këtë gjë me të keq. Atë gjërat ecën kështu siç ecën, ti s'ke çfarë bën më. Do të thënë Zoti do të jap drejtinë jetës tënde dhe Zoti i nderon gjithnjë bitë e ti. Gjithnjë i nderon bitë e ti. Edhe nëse duket sikur të gjithë janë shembur, gjithë gjërat janë po bien, thjesht je duke kaluar në një proces. Thjesht je duke kaluar në një proces. Deri procesin të kaloj. Dikush më dërgoi një ditë një vajzë thoshte mos e gjykoj njeriu nga procesi dhe është vërtet shumë e bukur sepse të gjithë jemi duke kaluar në një proces. Ti di mund të ishe dikush që ishte askushi dhe sot je dikush që vërtet ke një pozicion, le të themi, sepse gjithçka në Zotin është e mrekullueshme dhe është e pa konceptueshme, nuk ka formula me Zotin. Vërtet që nuk ka formula me Zotin. Zoti i tha Ezekias, ti do vdesësh dhe mbas 2 minutash u kthye dhe i tha, "Okej, ta dëgjova lutjen, u shërove, do shërohesh dhe do kesh 15 vite jete, më shumë." Zoti u tha, i tha popullit Izraelit që do i martoni bit brenda për vetes tuaj dhe nuk do jepni pasurinë jashtë. Dhe i vajtën vajzat e njerit që kishte vdekur dhe i tha, "Ne nuk kemi vëllatha, atëherë i bie që babai jon do t'i fshihet emri." Atë Zoti tha, ato kanë të drejtë, do ta ndryshojnë këtë gjë dhe ato do marrin dhe do qëndrojnë në fëmijën e në fisin aty. Do të thënë Zoti i ndryshon gjërat për hir të favorit tënd. Do të thënë ki thjesht këtë favor në jetën tënde, ki parasysh këto procese. U ngritë në mëngjes, i ke situata të lëmsh, do thuash, "Okej, kush ma solli këtë mendim?" Djalli po më akuzon dhe do t'i thuash në emrin e Krishtit, "Larg." Do shkosh te Zoti dhe thuash, "Zot, djalli kam këto mendime që po më akuzojnë. Unë nuk jam në këto mendime. Nuk jam dakord me këto mendime. I refuzoj. Unë nuk ju nënshtrojm këtyre gjërave. Frymëshe ndërhy tek mua, më jep forcë." Dhe tjetra është që ti mendoje veten tënde, për shembull, ti mendoje nëse je duke në një provë, nëse jeni duke kaluar teste, nëse jeni duke kaluar prova për momentin. Nëse je i rënë sot, nëse je në një situatë që je i rënë, domethënë ke mëkatuar dije, le të themi. Ose ke mëkatuar sot. Dhe po më dëgjon mua në këto momente, dhe unë po të them, mënyra si mund të ndihmosh veten tënde, edhe nëse nuk ke forcë, përpiqu nga ana e logjikës, përpiqu nga ana e mendimit, për shumë mendo, thuaj vetes tënde, "Okej, në dhomën time tani, janë fryma e shenjtë edhe një demon." Sepse djalli nuk shkon në çdo shtëpinë një të krishteri, do të thënë djalli merr shkon vetë, se nuk mund të jetë kudo djalli, dhe djalli shkon atje ku ka vërtet, kur lufton generalet në Zotin. Po, demonët janë, do të thënë, në vendet e caktuara, shpeshe. Do të thënë, dhe thuj vetes tënde, "Okej, në dhomën time janë fryma e shenjtë dhe demoni." Cili demon? Do të thënë, duhet të njohësh problemet e tua. Ke një problem xhelozie, ke një problem alkooli, ke një problem gënjeshtre, ke një problem imoraliteti. Do të thënë, çfarë problemi ke ti e di? Dhe duhet ta mendosh që ky është një frym përderisa ti e ke luftuar, je çliruar ose ka ikur, ka erdhur prapë, atëherë ai do vi dhe do t'i thua, do të mendosh ti që, "Okej, këtu është fryma e shenjtë dhe këtu është demoni i alkoolit, të themi një." Ose këtu dhe këtu është demoni i gënjeshtrës. Kujt po i bindem? Gënjeve prap, po i bindesh demonit, ai është akoma aty. Dhe atë drejtoju këtij, do të thënë mendoje si dikush që e ke aty te dhoma dhe do t'i thuash në emrin e Krishtit të urdhëroj jashtë nga jeta ime. Ti nuk ke autoritet mbi jetën time. Edhe pse ndihesh e pafuqishme, fjalët e tua kanë fuqi sepse japin autoritet frymës së shenjtë, japin autoritet ëngjëjve
do të thënë që të veprojnë, do të thuash në emrin e Krishtit Jezus, unë nënshtroj mendjen time, frymën time, shpirtin tim, dëshirat e mia, mishin tim, frymën së shenjtë, do të thënë jepi frymën së shenjtë autoritet. Do të thënë mendoj situatën aty ku je. Do të thënë mendoj situatën kujt po i bindem, kujt po i bindem. Madje un bëj shpesh, do të thënë bëj shaka, i shikoj situatën kështu kur kam, kur kemi batuta ose bëj ndot në një gjë kështu dhe un them, "O, oh, ishte çike të pruar, do të thënë ka hyr, ka erdhë në një demon i frymës këtu dhe ngrihem ti kucove të vish këtu te mua jashtë." Do të thënë e bëj si në procesin në humor kështu, por e kam seriozisht brenda, sepse duke folur ti në këtë mënyrë ti një vendin ku je, do të thënë sepse ato janë gjëra që vërtet janë, ato janë vërtet gjëra që ekzistojnë. Dhe për njerëz që kanë i shërbejnë Zotit, sidomos në situata drejtuese, sidomos në situata e din shumë mirë se çfarë janë duke folur. Prova dhe trysnia është kaq e fortë her pasere, sa duhet vërtet një forcë e madhe, duhet një forcë e fuqishme, si që është Zoti të të nxjerrë dhe të japë forcën që t'ia dalësh. Ma edhe persona, do të thënë, ka shumë njerëz, dhe me njerëz që flas, që kalojnë, gati janë gjithnjë në të njëjtin proces. Dhe gjithë në njëjtin proces. Njihe situatën ku je dhe foli me autoritet. Do të thënë, njihe veten tënde ku je dhe foli vetes tënde, okay, tani këtu është kjo frymë, sepse ti je duke rënë në atë frymë. Do të thënë, ti je duke urrëzuar në atë frymë dhe aty do ta njohësh ti se me kë je duke u ndeshur. Do të thënë, se nëse ti je duke rënë në mëkat nga gënjeshtrat, do të thënë je duke gënjur çdo ditë dhe nuk do të gënjesh, po je duke gënjur çdo ditë. Do të thënë, je duke luftuar me këtë lloj demoni. S'ke pse lutesh atëherë për demonin e alkoolit, se s'ke lidhje. Do të thënë, njihe me kë je, shikoje situatën tënde brenda vetes tënde me kë je. Herën e fundit që folëm ju thash shkruani në një listë gjithë frikrat tuaja dhe nuk e di nëse e keni bër. Nëse e keni bër, bravo ju qoftë që t'jeni lutur sepse frikrat janë ato që fillojnë që hapin dyert e shumë demonëve. Një nga gjërat e tjera që do t'ju këshilloja si të bëni paqen me Zotin, si të jetoni të lirë. Për shembull, unë veproj në këtë mënyrë, mbase funksionon edhe për ju. Kur unë vetë fle dhe e di që dita për shembull nuk ishte shumë në rregull, ose nuk bëri shumë në rregull, unë e ushtroj, e kam ushtruar shumë veten time dhe i flas vetes time, them, "Okej, okay, po nëse unë vdes tani, do thotë që unë vdes në mëkat dhe nuk dua vetë para Zotit në mëkat." Do të thënë, edhe pse ndihem keq, do të thënë ose nuk kam forcë të lutem, se gjithë na ndodh, do të thënë unë kam gjetur strategjitë mia si motivoj veten time që të mos fle pa i kërkuar falje Zotit. Sido që të je, sido që të ndihem, i them Zotit, i them vetes time, ne s'mund të flesë, si dihet, mbase nuk zgjohem nesër, se si dihet asnjëherë, Zoti që hapim syt, faleminderit Jezusit. Nuk dua të vdes në mëkat, domethënë, kam gjetur një mënyrë time se si të vete gjithnjë përpara Zotit. Domethënë, gjej një mënyrë dhe ti se si të vesh gjithnjë çdo natë përpara Zotit. Thuaj Zot, kërkoj falje. Është vetëm një fjalë, por ti ndryshon gjithë situatën e jetës tënde. Një fjalë që nuk e the, për një më që nuk e vë, fjala mik bëhet ik. Do me thëmë, gjdo fjale thëmë nga goja jonë ndërton ose shkatron. Përdore fjallën tënde, përdore autoritetin që Zotit ka thënë dhe fjallet që të ka dhënë për të ndërtuar jetën tënde. Njëriu në brëndshëm, nëse njëriu i brëndshëm është i ndërtuar, atër ke për të shpëtuar edhe nga jashtë. Do me thëmë, atër ke për të sjellë më shumë edhe nga jashtë. Në seminaret që bëra, do me thëmë, ishte një grua, dhe ajo gruaja ka tentuar disa herë lutje të çlirimi ndaj pastor me pastore të ndryshëm disa herë, është shumë e famshme për lutjet e çlirimi që ajo kërkon, sepse është vërtet shumë ka rënë shumë. Njerëzit e njohin më përpara, unë kam njohur gjithë një kështu të rënë. Njerëzit e kanë njohur atë kur ajo ka qenë në të mëdhajat e saj, në sukseset në Zotin përpara saj. Dhe gjithë një kështu duke u ankuar, duke u qartë, gjithë një, do thënë lutje çlirimi. Dhe ajo mori pjesë në seminaret, e mia në dy seminare, tre që bëra, mori vetëm pjesë në dy, dhe ajo ka ardhur të nesëme në kishë, dhe ishte një person jashmase krejt ndryshe, po them për njeriu në brëndshëm. Ajo nga një person, do më thënë, shumë i rëndë, të themi, edhe si pamje, edhe si moral, sytë të rëndë, do më thënë, të gjithë kuptimin e fjales, erdi si një person i ri, do më thënë, ishte veshur krejt ndryshe, kishte rrugulluar flokët, kishte bërë prapë make-up, do më thënë, ishte veshur në mënyrë, do më thënë, shkëlqente gjitha në të gjitha format,
Dhe sa po erdi i ra në sytë gjithë kishës dhe të gjithë po i thoshin, hej, qa ka ndodhur? Dhe ajo thjesht erdi para dhe, do më të falë, lavdia i qoftë Zotit, do më të erdi para dhe tha thjesht është vetëm për lavdit të Zotit, do më të sepse ndoqa seminarin e Sofit dhe erdi më falenderoj në mënyrë te për s'kishtë e fjallë se qëfar të më thoshte, sepse tha më në fund në jetën time e kuptova ku kisha ngecur dhe kuptova që nuk kisha nevoj për çlirime, dhe nuk kisha nevoj për lutje për çlirim, por kisha nevoj të kuptoja ku kisha ngecur dhe si të reagoja. Do të thënë, ato ditë seminar u ndryshua komplet gjithë jeta e saj, sepse në disa gjëra, nuk janë, jeta jote nuk do ndryshoj që të vi dikush, jeta jote do ndryshoj sepse ti vetë duhet të ecësh dhe duhet të njohësh veten tënde, sepse lutjet e dikujt mund të ndryshojnë situatën tënde sot, por nëse ti do ndeshesh me të njëjtat gjëra dhe nëse ti nuk di se si, nëse ti nuk njeh veten tënde se çfarë të pëlqen, çfarë s'të pëlqen, çfarë toleron, çfarë nuk toleron, si të njohësh amikun tënd, si të mos e njohësh amikun tënd, ti nuk do ndryshosh dot, do të thënë ti do kthesh prap, ti do biesh prap, ti dorëzohesh prap. Dhe pastorët nuk do jenë gjithnjë mbrapa teje të të çlirojnë ty për lutje. Do të thënë është shumë e rëndësishme të njohësh veten tënde brenda, të njohësh me kërkë të bësh. Dhe ajo këtë gjë nuk e kishte kuptuar kur. Do të thënë ajo thjesht don dinte që kishte nevojë për çlirim. Dhe çlirimi ajo kishte nevojë, por në momentin që ajo e kuptovi vetë se ku ishte problemi, e arriti ta shikonte me sy të hapur se çfarë, ku kishte gabuar, cilët çka kishte bërë në jetën e saj, çfarë kishte lejuar, si kishte arritur situata deri këtu, atëherë ajo kishte vajtur në shtëpi mbas 6 vitesh tortur, mbas 6 vitesh tortur, erdhin e vajti, kishte vajtur në dhomën e saj, i kishte çliruar të gjitha, i dha të gjitha përpara Zotit, kishte bërë gjithë gjërat që duante sepse ajo ishte në Zotin, ajo kishte kuptuar përpara, por diku kishte humbur rrugën dhe ato gjëra e kishin ulur komplet. Dhe lavdi Zotit që ajo pavarësisht si ishte, vazhdonte vinte në kisë. Normalisht ka dhe të tjerë që nuk vinë më, domethënë mendojnë që kaq ishte në Zotin. Dhe jam mirënjohës e Zotit pafund sepse kur e pam na ka bër mua më kisha bër jashtë mase shumë përshtypje dhe ndërsa të tjerë që e njihnin shumë përpara filluan të qanin sepse than lavdi Zotit u ktheve më në fund ti që ke qenë sepse kishe qenë më përpara një luftëtare shumë e madhe, domethënë dikush inkurajonte të tjerët. Domethënë vërtet dikush dhe jam mirënjohës e Zotit pafund sepse ndryshimi i saj ishte tmerrësisht shumë i fuqishëm, domethënë shumë i fortë, sepse i erdhi momenti që ta kuptonte situatën vetë, që të merrte situatën në dorë vetë. Dhe kjo është ajo që ne duhet të bëjmë, dhe ajo kjo është ajo që duhet të bëjë gjithë secili nga ju, dhe kjo është ajo të cilën unë kam si thirrje, domethënë që e ndjej shumë të fortë, domethënë që ne duhet të njohim në radhë të parë njeriu ton të brendshëm. Njeriu jon i brendshëm duhet të shkëlqej dhe pastaj ai ekspozohet vetë jashtë. Por nuk qej ai në brenda në rregull, nuk ka për të qenë asgjë në rregull edhe jashtë. Mund të qeshë një moment kështu dhe nëse e shikon një person tjetër prap, ai ka sy direkt kështu poshtë sepse bie, sepse është e shtirur ajo panja kështu, nuk është nga brenda ai u mori. Dhe një person tjetër që është duke kaluar, është në proces, ishte në proces para 2 muajsh në të vërtetë, ishte besimtar i ri, do të thënë Zoti e shfiroi nga shumë gjëra, shërbevi në Zot në kishën e të gjitha dhe i erdhi pjesa ku po sulmohej, do të thënë po testohej, le të themi besimin. Dhe kishte parë disa ëndra shumë të forta të cilën më mori dhe më tregoi dhe aty e kuptova që ishte duke kaluar në proces testimi. Dhe thjesht e këshillova se çfarë duhet të bënte, si duhet të bënte, si duhet të vepronte. Dhe lavdi Zotit më dëgjoi, domethënë ka qëndruar gjithkohë ashtu siç ja kisha këshilluar. Dhe kanë kaluar 4 muaj, madje i këshillova që të hiqte dorë nga disa shërbesa sepse kishte marrë disa shërbesa në kishë. I këshillova që të hiqte dorë nga disa shërbesa sepse nuk do mund të fokusohej dhe do vinte shumë trysni tek ajo dhe do rrëzoi keq dhe nuk do e merrte dot më veten. Dhe lavdi Zotit fola dhe me pastorin dhe ata ranë dakord dhe edhe ajo kshu veproi, faleminderit Zotit. Dhe para një jave më ka treguar një i ndodhi diçka tjetër dhe më tregoi një ëndër tjetër kur e pash, domethënë që lavdi Zotit ajo luftoi në frymë ashtu siç duhej, domethënë që ju qëndroi sulmeve në frymë ashtu siç duhej dhe Zoti ja tregoi dhe fitore, domethënë e pa siç e filloi luftën ashtu në ëndër, Zoti ja tregoi prapë se si fitoi dhe doli e bekuar, domethënë është sigurt që tani dhe në frymë edhe në botën njerëzore, ajo është në një tjetër nivel, domethënë është në një step më lart sepse qelloi dhe doli e provuar, e bekuar, le të themi, nga qëndrimi që ajo mbajti, nga qëndrimi që ajo qëndroi. Sepse gjërat mund të duken të vështira dhe rrëzohemi, por është një moment ti rrëzohesh ose ngrihesh. Prandaj them që ngri një strategji si ti e mbron veten tënde. Do të thënë thuaj vetes tënde, okay, këtu është djalli dhe ky po i bindem djallit apo po i bindem Zotit, se kjo do të ndihmoj ti shikosh gjërat më qartë. Sepse nëse i le gjërat nga ndjenjat, do të thënë ndjenjat nuk duhet të çeverrisin ty. Do të thënë ndjenja nuk duhet të kenë autoritet mbi jetën tënde. Do të thënë je ti që e vendos këtë gjë, nuk duhet ta lësh veten të drejtohesh nga ndjenja. Sepse ndjenja do të gëtnjej,
do rëzohesh edhe do dëmtosh veten tënde. Do të thënë, foli vetes tënde dhe ndërto një strategji se si të reagosh nga një situatë apo në situatën tjetër. Dhe foli një, do të thënë, kjo është mënyra si unë e mendoj. Do të thënë që i them vetes time, ok, po i bindem djallit apo po i bindem Zotit. Do të thënë, kush kujt do kë po shikoj këtu, kë po dëgjoj këtu. Do të thënë, kujt po i bindem. Një dobësinë tënde, do të thënë, një dobësinë tënde se cila është ajo që po të sulmon, sepse siç thash, djalli nuk do të sulmoj ty me një mëkat mamas, për shembull mamaja ka problem se gënjen. Ti s'ke problem se gënjen, ti ke problem xhelozinë, të shkëthemi. Ti do sulmohesh nga xhelozia, nuk do sulmohesh nga mëkati tjetrit. Do të thënë, një cila është dobësia jote dhe kuptoje kur të vjen që ishe ti që fola apo më mori vend dikush tjetër. Dhe ki guxim për t'i thënë Zotit, domethënë, më fal, rash. Më fal, gabova. Gabova, Zoti e di që je njëri. Zoti e di që do gabosh, por aman gjithë forcën t'ia thua që ky avokati jot, siç e tham, që të përfaqëson atje në gjyq, i di të gjitha sekretet e tua dhe ai do të mbrojë ty ashtu siç duhet në gjykat, sepse nëse nuk ke avokatin e duhur të mori lumi edhe ty, domethënë duhet të kesh avokatin e zgjuar dhe të Zotit që ta fitosh procesin. Dhe lavdi Zotit, ne kemi avokatin më të mirë të mundshëm që thyen çdo lloj ligji njerëzor, që thyen çdo lloj ligji që mendja jote mund të ketë bërë apo njerëzit e tu të tjerë që mund të kenë bërë, domethënë lavdi Zotit që kemi këtë avokat që na drejton dhe na mbush jetën tonë me gëzim dhe që na jep të drejtën edhe atë kur ne nuk e takojmë. Ai thot nga hiri im do e marri. Për shkak të hirit tim do e marri. Për shkak se sipas zemrës time thot do e marri. Do të thënë mos i prit gjërat të ndodhin me të drejtë apo të patë drejtë. Do të thënë mos vër kufin në jetën tënde, në mendjen tënde fare, mos u lidh fare. Mos mbaj përgjegjësi për të tjerët. Ti ndiq rrugën tënde. Çfarë ndodh me të tjerët i përket Zotit në dorë. Do të thënë, a Zoti do ata ashtu siç do ty, por ti në radhë të parë shiko veten tënde në pozicion me Zotin. Mos mbaj përgjegjësi për të tjerët, mos dil garant për asnjë, thuhet në Bibël. Edhe Zoti nuk i ka thënë kot sa fjalë atje. Do të thënë, ne marrim vetë një pozicion në jetët e ca njerëzve dhe ndërtojmë dhe ngatrojmë vetë jetën tonë më shumë se sa duhet. Është një varg atje në Bibël edhe i thot Zoti farisejve, ju farisejnë thot, që ju thoni njerëzve, ju thoni në Bibël shkojtur kujdesu për mamën edhe për baban. Edhe ju farisejnë thot, i thoni tyre njerëzve që ju thoni prindërve, ne i dham lekët për Zotin, kështu që s'kemi lekë të kujdesemi për prindrit. Do me dhe njerëzit ndërtojnë sa fetarira, ndërtojnë sa mure, ndërtojnë sa regula që në të vërtet nuk i ka vën Zotin. Po për shkak të të hiri të këti fjales njeriu i mirë, që shumë të krishterë nga të rohen, që e kemi folur edhe njerë tjetër, në të vërtet janë duke jetuar në sklavëri, dhe nuk janë në praninë dhe në hirin dhe në lirinë e Zotit. Unë e dua Zotin në mënyrë, e dua Zotin për te normave, sepse ndihem e lirë në të qenin e Zotit. Ndihem e lirë për të patur këtë besim në Zotin. Nëse Zotit do ishte diktatur, nëse Zotit do ishte këtu dhe s'ke tjetër, të jeni të sigur që nuk do isha në Zotin. Ja, e dua Zotin sepse Zotit është liri, edhe kur gabon, Zotit nuk të hetë shqelbi, njerëzit po. Njerëzit po, baba i mamaja të hedhin jashtë dhe të nuk të flasin me vite, si që janë ande nga veriu që merë qupa një burë që zdoni dhe si flisin me vite, do me thënë sa gjëra, sa familje janë shkatruar nga gjërat, nga mure të ngritura në mendjet e njerëzve. Zoti nuk do të hedhi kur. Nëse ti do veshë të thua Zot, rash, Zot më falë, Zoti do të të fali. Do thënë, Zoti vërtet do të fali, sepse ai të nje dhe të di situatat e jetës tënde. Ama shko dhe bëj marrëdhënien tënde, do të thënë krijo marrëdhënien tënde të lidhur me avokatin tënd. Çoja të gjitha gjërat avokatit tënd, që kur djalli të vijë dhe të akuzoj, Zoti të di si të të mbrojë, sepse ai thotë po, e ka bër, e ka thënë, ishte e bëri, por e shpaguar me gjakun tim, sepse e ka treguar. Do të thënë dolën në dritë të gjitha gjërat. Atëherë, siç u thash në fillim, pesë janë gjërat që ndodhin në jetën tonë të përditshme që është e mira ta daloni që në fillim të ditës, ose kur jemi ngatëruar, janë akuzat, është mëshira, është bisedimi, është gjyqi dhe vendimi. Do me thënë, akuzat fillojnë çdo ditë në jetën tuaj. Që sa fillon dita, djalli fillon dhe akuzon. Ose mbjell gjëra në jetën tënde, kapi situatat në jetës tënde, kape mendjen tënde dhe rinovoje, pastroje, shikoje situatën tënde, zemrën tënde, përderisa ti e shikon zemrën tënde që nuk je për të dënuar, do të thënë, nuk e vepruar me të keq, nuk ja kishe dikujt me hile ose nuk i the gjërat me një qëllim, ja the dikujt që ta dëgjonte, që ti fliste tjetri, do më thënë me shumë, se kam dëgjuar, ka dhe predikus që kur duan, do një ti flisin dikujt, predikoni rreth asaj teme që të betot, bekon të ajë tjetri, po gjithë në tjerë që dinim situatën, e kuptonim shumë qarë që kështë të tjesh duke predikuar mendimet e tia, por nuk ishte duke dëgjuar fjalën e Zotit.
Do të thënë janë shumë gjëra njeriu, nëse vetë njeriu nuk e shëshon veten e tij, do të thënë është Zoti, te Zoti do japin llogari, por nuk bën të njerëzit budallëqin në kohët e sotme. Sidomos njerëzit që kanë dhuntin, domethënë ose kanë njohurinë, domethënë arrin të kuptojnë shumë disa gjëra, por kshu na ndodh, e kanë fjalën ajo që unë dua t'u them. Jini të sinqert, shumë të sinqert përpara pranisë së Zotit, sepse aty nuk ia fshehni dot gjërat. Mua mund të më thoni çfarë të doni dhe mund t'ju besoj, edhe mund të mos ju besoj, por do bëj sikur ju besoj dhe Zotit nuk ia hithni dot. Domethënë ai vërtet e njeh mendimet e tua më të errta. Prandaj po them që i thjesht i sinqert, komplet i sinqert siç je përpara Zotit. Domethënë bëje Zotin terapistin tënd, domethënë bëje Zotin atë depozitën tënde, ku ti do ja thuash të gjitha gjërat Zot, vajta e bleva atë, por nuk më pëlqeu. Domethënë gjërat më të mundshme të provoje ti thuash gjërat më të vogla që të mësosh ti ndash dhe gjërat e mëdha, edhe gjërat mendimet që ti nuk e guxuar t'ia thuash askujt, por shko tek Zoti dhe shprehu. E kemi të nevojshme, domethënë nxirri të gjitha gjërat që ke nga brenda. Çoja Zotit, bëje Zotin terapin tënde. Dhe nëse ai është terapia jote, kush mund të njehë më mirë ty? Kush e njeh zemrën tënde më mirë se ai që e ka krijuar? Ai do shkuli çfarë është për të shkulur dhe do mbjelli çfarë është për të mbjellë, që ti të kesh një jetë të gëzuar, që ti të kesh një jetë të plot, që ti të kesh një jetë të lumtur, që ti të kesh një jetë të gëzuar. Ama dhe qëndrimi i zemrës tënde, qëndrimi i mendjes tënde duhet të jetë i ri. Domethënë duhet të jetë në nivelin që un jam në Zotin dhe jam një krijesë e re. Un jam në Zotin dhe jam një krijesë e re dhe të gjitha gjërat janë për mua. Patjetër kemi procese, do kalojmë të tërë në një lloj procesi, por njëje. Do thënë, jetë thjesht në një proces, janë të tëra gjëra duke ecur keq, apo thjesht një fush. Dhe kur janë, gjithnjë është dikush në një fush duke ecur. Ca gjëra do vinë më shpejt, ca gjëra do vinë qik më vonë, në ca gjëra je për të provuar, provat e ati që shërben janë qik më të mdhaja se provat e ati që nuk shërben, dhe provat e ati që shërbesa je fryte, janë akoma më të mdhaja se ati të personi vetëm që fletë dhe nuk bën asnjë gjë, sepse fjalët që thotë nuk mbjellin, nuk sjellin çlirime, domethënë nuk sjellin asgjë në jetën e dikush, domethënë gjithnjë duket ajo që ne jemi brenda, çfarë fryti sjell ajo që ne bëjmë. Nuk do thotë që ti shërben vetëm po predikove, nuk do thotë që ti shërben vetëm po fole, domethënë shërbesën që ti bën me kolegët e tu, shërbesën që ti bën në lagje, mënyra thjesht si ti je, si ti sillesh është shërbesë. Nëpërmjet kësaj mund të vinë shumë njerëz, nëpërmjet mënyrës se si je mund të kenë shumë pyetje njerëzit, hej, dua dhe unë të jem si ajo, çka ka ajo, çka ka ajo. Vinë pyetje shumë dhe shërbesa se si njeriu shërben janë shumë të ndryshme. Ti mund të kesh shërbes për të inkurajuar një person dhe ai person ka shërbes të predikojë dhe në të vërtetë bekimet e atij personi që predikon të përkasin dhe ty që ti inkurajove këtë person, sepse ky person merr ushqim nga ty, domethënë ti ushqen këtë person dhe ky ushqen shumë të tjerë. Është si ky zinxhiri shumë menaxherëve që kanë dalë kohët e fundit, vitet e fundit i rrjetit që ti shet diçka dhe nga fitimet e tua fitoj unë, nga fitimet e mia fiton ky, dhe kështu është bota e krishterë në të vërtetë. Domethënë gjithë secili nga ne është zinxhir. Unë inkurajoj një person, ai person inkurajon 10 persona, këta 10 persona inkurajojnë nga 10 të tjerë dhe burimi isha unë. Kështu i bie në një farë mënyrë sa për tua shpjeguar. Domethënë shërbesat tona janë të gjitha të ndryshme. Nuk do të thotë që vetëm ai që predikon ka shërbes, edhe ai që punon atje, që ka punuar gjithë një ndershëm, është sjell gjithë një korrekt me kolegët e tij. Njerëzit kanë pyetje dhe thonë, wow, ky person, bravo, i qoftë. Dhe pasaj dëgjojnë që ky person është i krishterë dhe ata thonë, wow, po nuk qënë ka të krishterë, tërë këshu, hanë e pine dhe si të shquen në Irak të pa udhët, se pinë bira të krishterët. Do me thonë, shërbesa tona janë nga më të ndryshme, janë çdo ditë, Zoti thotë, kush ju jep bive të mi, edhe një gotuj ma ka dhënë mua. Do më thënë, edhe nëse i ofron dikujt një të krishterin ndimën, edhe një gotuj, edhe ajo quhet shërbes. Do më thënë, edhe ajo quhet shërbes. Mos prit të vesh në një kishë dhe vetëm të marrësh gjëra të mëdha. Për shembull, në kishën që jemi, shërbesa e fëmijëve u larguan personat që po shërbenin, dhe e mora unë për sipër bashkë me dikë tjetër dhe po presim që të afrohen dikush tjetër të jenë të mirë, do të them të trajtuar dhe të bërë, sepse nuk i lëm fëmijët me të gjithë. Dhe fakti është shërbesa e fëmijëve ju duket si shërbesë jo e rëndësishme, sepse duan të tërë të predikojnë, duan të tërë të këndojnë, duan të tërë të bëjnë gjëra të mëdha, ndërkohë që shërbesa
bëhet për hir të Zotit, bëhet për lavdi të Zotit, nuk bëhet për lavdin tënde. Nëse i duke kërkuar lavdin tënde, atëherë do këto gjërat e tjera dhe pak, këto gjërat e tjera nuk funksionon, do të nuk shërben dot. Do thotë që je në këndvështrimin e gabuar, shërbes do thotë edhe kur e lan kishën. Do të pastrohet gjitha dhe kur lan kishën e shërbes ajo, sepse je duke shërbyer, Jezusi vajti i lavi këmbët Pietrit për t'u treguar që nuk ka asnjë lloj, nuk ndahen shërbesat nga njëra tjetra, do të thënë të gjitha këto gjëra janë si e shikon, do të thënë si e merr këtë gjë. Përderisa je në kishë, do të thënë që do të shërbesë, çdo lloj shërbese shkon përpara Zotit dhe quhet përpara Zotit. Do të thënë një veten tënde në të cilat je. Do të thënë kjo është e rëndësishme, se kjo është shërbesës hyrëm në një temë tjetër. Gjithsesi, shpresoj t'i keni marrë të gjitha, do të thënë që të njihni situatën në cilat jeni, të njihni procesin, do të thënë jeni në skllavëri për momentin apo jeni duke jetuar në liri. Do të thënë në liri është të dish, të njohësh, sytë tu janë të hapur për të kuptuar në çfarë procesi je, në çfarë situatë je dhe foli të ligut në sy. Do të thënë foli ktheu të ligut tamam në sy. Ajajaj, e lëndova dorën. Kisha sa ditë që po ankohesha se nuk kisha thik të prek në kuzhinë, doja gjithë një thik të mirë të mprek, edhe bleva dije 2 dhe do prisja një mol edhe preva dorën, ja futa dorës tu. Kështu është kur lot me zjarrin, e si di rreziqet. Ta marr ta hedh fare tani, se më mirë kisha thikën që nuk priste mirë. Tamam, kush lot me zjarrin do digje. Po nuk patë e kujdes për vetë. Ejajajaja. Nejse, këto ishin ato që doja t'ju thoja. Shpresoj t'i keni mbajtur shënim, shpresoj t'ju bëjnë vërtet punë në jetën tuaj. Shpresoj vërtet që t'i vini në punë, sepse quheni bekim vërtet të madh, që ca gjëra na i ka dhënë Zoti t'i ndajmë falas, do të thënë gjëra që kemi mësuar ose gjëra që ju po mësoni. Mua më është dashur t'i mësoj në mënyra të tjera dhe madje do më thënë, më është dashur ta kërkoja, kam kërkuar me ngulm shumë gjëra dhe rria aty të Zotit gjithkohës edhe, ose bia ku ishin fjallë dhe ju, lavdi Zotit për këto konferenca, do më thënë, për këto konferenca që po bëhen, që të merrni sa më shumë, të merrni sa më shumë, sepse aty ku është vajosja, aty është gjëja e madhe, do më thënë, aty vjen vajosja, vjen fryma, do më thënë, mos i umbisni ato gjëra, sepse janë vërtet bekim, do më thënë, janë vërtet bekim, që të gjitha çfarë ndodhin. Merrini shënim, shkruajini, bekojini jetën tuaj, kujdesuni për veten tuaj, se nuk ka tjetër të dytë si ju, do më thënë jeni të çmuar, gjithë se cili nga ju është shumë i çmuar. Zotit ju bekoj shumë, falenderi shumë për të gjithë kohën që më caktuat. Dikush më tha, shkruajti aty, por nuk e ka pa mirë, për lutje, se kam si ankth nga zemra, stomaku nuk flet dot. Zemra, stomaku, ke dhimbje apo ke atak ankthi? Sepse nëse ka atake ankthi, është tjetër sulm, dhe nëse ke dhimbje shëndetësore, do të thënë janë sulme frymore, sulme shëndetësore. Do të thënë duhen bërë vizita nëse jeni sëmur fizikisht, sepse jemi njerëz, do të thënë mos harroni, jo çdo gjë është frymore, dhe nëse janë atake ankthi, atake frike, është frymor, do të thënë atëherë duhet të bësh lutje frymore. Në emrin e Krishtit Jezus, shpallim, si është emri motra? Vjollca. Jo sa shpallin çlirimin dhe mbrojtjen nga ty, gjaku i Krishtit mburoj mbi ty dhe zjarri i Zotit mburoj mbi ty si një hark rreth teje dhe çdo shigje e nisur u shkatërroft në emrin e Krishtit. Çdo frymë frike, çdo frymë ankthi mbes teje dhe çdo personi tjetër e kthej mbrapsha nga ka ardhur në emrin e Krishtit Jezus dhe kurrë më mbi jetën tuaja. Ne shpallim mbrojtje mbi mendjet tuaja, shpallim mbrojtje mbi mendjen tënde, mbi zemrën tënde. Zoti të dhënë një frymë njohurie të dallosh çdo lloj sulmi dhe çdo lloj burimi nga ka ardhur në emrin e Krishtit Jezus dhe të shfuqizohet në emrin e Krishtit Jezus. Hiqeni autoritetin çdo gjëje që i keni dhënë. Hiqeni autoritetin çdo lloj fryme që i keni dhënë në jetën tuaj. Ndaj thash tek mëshira dhe tek biseda, analizoni veten tuaj nga ka ardhur ky burim, kur filloi, pse filloi, do të thënë gjiani burimin asaj gjëje, me çfarë jeni duke luftuar. Do të thënë njihni demonin ose frymën me cilën jeni duke u ndeshur, se ata nuk vijnë të tërë një herë, do të thënë ata do vinë një herë, me kë jeni duke luftuar. Jeni duke luftuar me frymën e tundimit, me frymën e vetmisë, me frymën e depresionit, frymën e frikës, do të thënë me kë jeni duke shpresë aty, do të thënë nëse nuk është shëndetësor, do të thënë nëse nuk ke dhimbje shëndetësore fizike, do të thënë atëherë është fryma e frikës, do fryma e frikës. Dhe fryma e krenarisë janë dy armë më të fuqishme që në fakt i ligu lufton dhe sulmon bitet i, do të thënë ai i kap të gjithë kështu.
të gjithë në dorë dhe lufton njëra ndër njëra këtë, domethënë i menaxhon njerëzit shumë mirë me këto të dyja, me frikën dhe me krenarinë. Dhe është e mira që këto gjëra të mos tolerohen fare, domethënë që në momentin që të vjen frika për diçka, sulmoje ose nxirre në dritë, domethënë nxirre në dritë direkt, se ajo do mbjelli shumë gjëra të tjera pastaj. Domethënë dhe frika është një nga gjërat më të këqija që mund të kesh. Sepse prandaj dhe Zoti e ka thënë 365 herë në Bibël, mos ki frik, mos ki frik, sepse ai e di se sa e rrezikshme është për njeriu. Dhe frika është diçka që ne e kemi frikë sepse nuk e njohim, domethënë nuk njohim atë gjë. Kjo është ndjenja që të vret, domethënë. Dhe madje njeriu e ka më kollaj të ketë frikë se sa të besojë. Domethënë se frika është diçka që ai e ndjen dhe besimi është diçka që ti je është për te normale sonë ti thua s'mund të ndodh. Dhe në fakt ajo që ne duhet kujtojmë gjithkë, gjithnjë është që me Zotin është e pamundur, ti me Zotin ndryshojnë ligjet, ndryshojnë normalitë, domethënë, ndryshojnë traditat, ndryshojnë çfarë janë ato ligjet, gjitha çfarë janë kornizat, të themi, ndryshojnë me Zotin. Domethënë, mendoni gjithnjë që nëse unë ja kërkoj Zotit, nuk ka një gjë që ai nuk do e bëj. Domethënë, Zoti lëviz malet dhe thot, poja ime tani do jetë jo. Domethënë, joja ime do jetë jo. Ose domethënë, ai do ndryshoj të gjitha gjërat për ty. Nëse ti do gjesh favor në sytë e ti, ai ka për të ndryshuar të gjitha gjërat në favorin tënd. Mendoje këtë. Prena thot një lutje për djalin, thot martesë dhe punë. E dashke paketë ti dhe martesë dhe punë. Po le të gjej punën, njerëz, se për të martuar ka nusë plot. Se bësha ka një bekim shpalli mbi Prenën, Zoti e bekoft djalin e Prenës me punë të mirë, me një punë vërtet të bekuar që të mund të ketë mundësi për gjithë familjen e tij, dhe gjithashtu dhe me një person sipas zemrës së Zotit që ta nderoj atë familjen e tij dhe të bëjë një martesë vërtet të bekuar. Kjo mënyra, për shembull, kjo mënyra që ne po flasim, të gjitha këto tema që un flas, kur ne njohim veten tonë më të mirë, atëherë dhe ne dimë edhe në lutje se si të kërkojmë më mirë. Domethënë ju mund të praktikoni veten tuaj tani me gjitha gjërat që ne mësuam. Uluni tani në dhomën tuaj, analizoni veten tuaj, si është situata që jeni duke kaluar, me çfarë jeni duke u ndeshur. Çojini përpara Zotit, thyeni përpara Zotit dhe fryma e Zotit do t'ju jap një uri të njihni të gjitha situata dhe të njihni se çfarë familja jote do, ose çfarë ti vet, dhe do kuptosh që ndoshta deri dje ishe lutur për gjën e gabuar dhe sot nuk e do më atë gjë kur sy të hapen, sepse kur jemi në këtë marrëdhënie me Zotin, i kemi gjërat më të hapur dhe më të qarta se çfarë gjëra duhem, se çfarë gjëra na duhem. Andrea thot një lutje që të marr vendimin e duhur për diçka shumë të rëndësishme. Ja, kjo duhet të jetë shumë e rëndësishme, sepse marrja e vendimeve të duhur për gjëra shumë të rëndësishme ndryshojnë situatat. Jezus, lutemi tani për, si kishte emrin, lutemi tani për Andrea, Zot, e sjell përpara teje, Jezus, jepi frymë njohurie për të dalluar me çfarë ka të bëj, për të dalluar me çfarë është duke u marr dhe të marri vendimin e duhur që ti dosh ajo të marr, Jezus. Zot beko vendimin e saj dhe bëja qartë të kuptoj se çfarë vendimi duhet të marri, se në çfarë rrugë duhet të drejtohet, Jezus, dhe jepi qartë Zotin më të kuptoj të gjitha flamurit e kuq që nuk duhet të marri parasysh, Jezus. Njohuri dhe mençuri prej Teje, O në emrin e Krishtit Jezus. Amen. Zoti të drejtoft Andrea me vendimin dhe të dhënë vendimin e duhur gjithashtu. Antoneta, po aty e ke Andrea, vjen keq, nuk e di nga të kem. Lutemi për Antonetën, po Zoti ta di emrin, kështu që kjo është më e rëndësishme, domethënë. Zoti e di si quhet, pavarësisht që aty e Andrea, mamëndje je me emrin e burrit. Po pse hyn një gjë nuk e kam kuptuar. Pse hyn gratë aty gjithnjë nga Facebooku i burrit? Domethënë japin Facebook burrit edhe përdorin gratë pastaj. Se dhe një herë tjetër që më ndodhi doli dikush aty dhe e kishte emrin burr, domethënë nga një mashkull, edhe ku ne po flisim dhe ajo tha, po nuk jam mashkull, pse po më drejtojnë kështu? Tash po më fal, po ne si jemi, mos jam brapa telefonit, domethënë nëse ti quhesh aty përpara Agim, domethënë un Agim do flasë. Un nuk e di mbrapa që është një Agime, domethënë nga ta kuptoj që është një femër anë mbrapa. Ok. Ja, familjarisht një. Me ullje të shmimi me shumit. Ok, ju uroj një mbrëmje të bekuar, ju uroj një fundjavë të bukur, nesër dhe nesër e të gjithë me rast, sot ishte në fakt e shtuna. Zoti ju bekoft të gjithë. Shpresoj do shihemi, nuk e di në do shihemi nga fundi qershorit, po duhet jetë sikë vështirë se kam sa plane tjera, nuk e di megjithatë Zoti para si dje do i bëj mbar gjërat.
Zotit ju bekoj, vërtet, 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 ndihem e bekuar dhe Zotit ju bekof në të gjitha gjëra tuaja, Zotit ju nderof në vendime tuaja që do merni, u drejtof dhe ruaj të pashen tuaj e gjumit tuaj, do të në qoftë pashe ati mbi ju, ju dhënd një rirni të bukur, ju dhënd një humor të mirë, ju dhënd zgjuarsi dhe hieshi në të gjitha gjërat që bëni, në të gjitha gjërat që thoni, do të në unë të rast dhe lutem gjithë një për një rizgjim të kishës së Zotit, do të thënë një rizgjim të kishës së Zotit në mënyrën e shkëlqimit, sepse ka patur vite kur të krishterët dalloheshin vetëm nga shkëlqimi dhe nga bekimet e mëdha njëra mbas tjetrës. Dhe pastaj të krishterët filluan dhe po binin sepse djalli filloi po mbillte kaq shumë gënjeshtra në zemrat e njerëzve, sa po thoshin që nëse je krishter nuk duhet t'ia dalësh në jetë, duhet t'jesh i varfër, duhet të vuash, nuk duhet të ecësh mirë, nuk duhet të mbash veten, do të thënë djalli filloi po mbillte kaq shumë gënjeshtra sa një brez i tërë kalovi nëpër ato gënjeshtra. Kështu që lutem shumë gjithnjë dhe shpresoj dhe jam shumë e kënaqur në fakt një rizgjim të madh frynor për të kthyer në identitetin që ju takon, do të thënë për të kthyer i krishteri në identitetin që ju takon, sepse krishteri është biri të madhi, do të thënë përfaqëson mbretin dhe për sa kohë përfaqëson mbretin do ecësh me rroba mbretërore, do flasësh me fjalë mbretërore, do flasësh me hijeshi, me mençuri, vish ato që të shkojmë si pas teje. Nuk ka rëndësi se çfarë të trajtojnë, si të thonë njerëzit e tu, ti do ja bësh vendin vetes, do të thënë ti e bën rrugën tënde vetë, ti do gjesh veten tënde aty ku e takon. Tek një grup, ishte një grup edhe vajte në një shkollë ku ishin shumë rrugaçër atje. Dhe në fillim ishte shumë e vështirë që ky personi të gjinte veten e tija. Por nuk kaloi shumë kohë dhe u bën katër shok të ngushtë që në të vërtetë të katër shokët janë çuna shumë të mirë dhe jo vetëm çuna shumë mirë, po dhe familjet e shkëlqyera. Domethënë, në të gjitha të grumbull mizërisht të themi, i miri e gjeti të mirin dhe u bën ky grup i fuqishëm, u bën ky grup i mirë me familje të mirë të katër, me çuna të mirë të katër, domethënë pavarësisht në çfarë lumi mund të ndodhesh, pavarësisht në çfarë shkolle je, pavarësisht në çfarë pune je, pavarësisht në çfarë shteti je, Zoti do bëj që ti të gjesh të tujt. Zoti do bëj që ti të gjesh veten tënde atje ku duhet. Do të thënë mos rri me njerëz të cilët nuk ndihesh mirë sa për të ndëjtur dhe mos rri me njerëz sa për të thënë që po un jam i krishter duhet të bëj hallin xhive. Jo, do gjesh miqtë tu, do gjesh shokun tënd sepse më thuaj me kë je, të them se cili je. Do të thënë si i krishter i hapur për njerëzit, ndihmoj nëse ke mundësi, por nuk do thotë që do hashe do pish me ta ditë për ditë se do bëhesh si ata pastaj. Do e harrosh moralet e tua, do i harrosh bekimet e tua dhe do rrëzohesh në të njëjtin lumë sepse ai që është poshtë ka shumë fuqi të tërheqë atë që është larg. Do të thënë duhet të kesh vërtet një karakter shumë të fortë ta tërheqësh atë që është poshtë larg. Kështu që ruajeni veten tuaj, zgjidhni shoqërinë tuaj, zgjidhni miqësitë ku jeni. Përfaqësojeni Zotin nga mënyra si flisni, nga mënyra si veproni, nga mënyra si drejtoni, nga mënyra ku jeni, Zoti do të nderojë dhe do ta mbushë jetën tënde plotë për plotë, është e sigurt. Zoti nuk do të të lërë. Por aman mos rri i keq shoqëruar sa për të mos qenë vetëm, sepse nuk është një gjë e mençur që mund t'i bësh vetes tënde. Zoti do sjell njerëzit e dur në jetën tënde. Zoti do e mbush jetën tënde plot. Dhe nëse ti do t'ia çosh jetën tënde gjërat e tua Zotit ditë për ditë, nuk do kesh nevojë për njerëz sa për të patur njerëz. Domethënë nuk do kesh nevojë vetëm për cilësi. Nuk do kesh nevojë se njerëzit rrinë me njerëz sa për të folur gjitha gjërat, për t'i nxjerrë jashtë, dhe të vërtetë nuk marrin kur vënë në shtëpi ia futin qarit prap sepse janë bosh. Sepse ai që është bosh nuk ka çfarë të t'japi. Domethënë zgjidhni ti çoni gjërat tuaja tek Zoti sepse është i vetmi që do t'japi zgjidhje. Dhe ai do e bekoj dhe jetën tënde plot me njerëz të mirë, plot me njerëz bekim, sepse ai do që ti të jesh bekim. Dhe i bekuar do që ti jesh. Kështu kalofshi mirë vërtet në të gjitha vendet nga jeni. Zoti ju bekof të gjithë dhe u plotësof dëshirat e zemrës në të gjithë kuptimin e plot të fjalës. Bekime, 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 bekime. Ciao.